Mirëmëngjes, ndërrashikues, mirë se vini në Euronews Albania. Presidenti Joe Biden dhe presidenti francez Emmanuel Macron pritet të shpallin një armë pushim në Liban mes grupit armatosur Hezbollah dhe Izraelit së shpejti, thanë të hënën katër burime të larta libaneze. Në Washington, zëdhënës i sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë John Kirby tha se ne jemi afër, por asgjë nuk mund të bëhet derisa të bëhet gjithçka. Presidenca franceze tha se diskutimet për një armë pushim kishin bërë përparim të rëndësishëm. Në Jeruzalem, një zyrtar i lartë i Izraelit tha se kabineti izraelit do të mblidhet ditën e sotme për të miratuar një marrëveshje armë pushimi me Hezbollah. Shenjat e një përparimi diplomatik u shoqëruan me sulme të rënda ajrore izraelite në periferit jugore të Beirutit të kontrolluar nga Hezbollah, ndërsa Izraeli vazhdoi një ofensiv që filloi në shtator pas gati një viti armiqësisht ndërkufitare. Zyra e kryeministrit Benjamin Netanyahu nuk prenoi të komentojë mbi raportet se Izraeli dhe Libani kishin rënë dakord për tekstin e një marrëveshje, por zyrtari i lartë i Izraelit i tha Reuters se takimi i kabinetit të së martës kishte për qëllim miratimin e tekstit. Ambasadori i Izraelit në Kombet e Bashkuara tha se Izraeli do të ruajë aftësinë për të goditur Libanin jugor sipas çdo marrëveshje. Libani ka kundërshtuar më parë formulimin që do të jepte Izraelit një të drejtë të tillë. Zëdhënës i Departamentit Amerikan të shtetit Matthew Miller tha se boshllëqet mes dy palëve janë ngushtuar ndjeshëm, por ka ende hapa që duhet të ndërmerren për të arritur një marrëveshje. Shpesh faza e fundit e një marrëveshje është më e vështira, sepse çështjet më të vështira lihen në fund, tha ai. Ne po shqyrtojmë aq sa mundemi. Diplomacia synon të bëjë që Hezbollah dhe Izraeli të mbështetur nga Irani të japin fund luftimeve që shpërthyen në tetorin e 2023-shit paralelisht me luftën e Izraelit kundër grupit islamik palestinez Hamas në Gaza. Konflikti në Liban është përshkallëzuar në mënyrë dramatike gjatë dy muajve të fundit. Në Beirut, Elias Bousab, nënkryetari parlamentit të Libanit, i tha Reuters se nuk ishte pengesa serioze për të filluar zbatimin e një armë pushimi të propozuar nga Shtetet e Bashkuara me Izraelin, nëse Benjamin Netanyahu ndryshon mendje. Ai tha se propozimi do të përfshinte një tërheqje ushtarake izraelite nga Libani jugor dhe trupat e rregullta të ushtrisë libaneze do të vendoseshin në rajonin kufitar, një bastion prej kohësh i Hezbollah, brenda 60 ditëve. Një pikë e vështirë se kush do të monitoronte respektimin e armpushimit u zgjidh në 24 orët e fundit me një marrëveshje të krijuar një komitet të 5 vendeve, duke përfshirë Francën dhe kryesuar nga Shtetet e Bashkuara, tha ai. Pavarësisht progresit diplomatik, armiqësit janë intensifikuar. Gjatë fundjavës, Izraeli kreu sulme të fuqishme ajrore, një prej të cilave vrau të paktën 29 persona në Beirutin qendror, ndërsa Hezbollah lëshoi një nga raketat e tij më të mëdha deri më tani të dielën, duke lëshuar edhe 250 raketa në Izrael. Në Beirut, sulmet ajrore izraelite rrafshuan të hënën një pjesë të madhe të periferive jugore të kontrolluara nga Hezbollah, duke dërguar re të mbetjeve mbi kryeqytetin libanez. Ministria e Shëndetësisë e Libanit tha se sulmet izraelite vran 31 persona dhe plagosën 62 të tjerë në të gjithë vendin. Gjatë vitit të kaluar, më shumë se 3750 persona janë vrarë, mbi 1 milion janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre, sipas ministrisë, e cila nuk bën dallime mes civilëve dhe luftëtarëve në shifrat e saj. Izraeli ka dhënë një goditje të madhe Hezbollah duke vrarë liderin e saj, Hasan Nasrallah, dhe komandant të tjerë të lartë dhe duke shkaktuar shkatrime masive në zonat e Libanit ku grupi mban pushtetin. Izraeli thotë se ofensiva e tij ushtarake ka për qëllim të mundësoj dhjetra mijëra izraelitëve të kthehen në shtëpitë që u evakuan kur Hezbollah filloi të qëllonte përtej kufirit libanez drejt Izraelit më shumë se një vit më parë. Fushata e Hezbollah pësoi sulme të udhëhequra nga Hamasi me 7 tetor 2023 ndaj Izraelit që u përshpejtua në luftën në Gaza. Sulmet e Hezbollah kanë vrarë 45 civil në Izraelin verior dhe në lartësitë e Golan të pushtuara nga Izraeli. Të paktën 73 ushtarë izraelit janë vrarë në veritë e Izraelit në lartësitë e Golanit në një luftim në Libanin jugor sipas autoriteteve izraelite. Administrata e presidentit Biden, e cila largohet nga detyra në janar, ka theksuar diplomacin për të dhënë fund konfliktit në Liban, dhe pse të gjitha negociatat për të ndaluar luftën paralele në Gaza janë ngrirë.
i dërguar i Shteteve të Bashkuara për lindjen e mesme do të jetë në Arabinë Saudite të martën për diskutuar përdorimin e një armë pushimi të mundshëm të Libanit si një katalizator për një marrëveshje për t'i dhënë fund armiqësive në Gaza, tha shtëpia e bardhë. Diplomacia mbi Libanin është fokusuar në rivendosjen e një armë pushimi bazuar në rezolutën 1701 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e cila i dha fund luftës më të madhe mes Hezbollahut dhe Izraelit në 2006-ën. Ajo kërkon që Hezbollah të tërheqë luftëtarët e saj rreth 30 kilometra nga kufiri me Izraelin, prapa lumit Litan, që ushtria e rregullt libaneze të hyjë në rajonin kufitar. Izraeli dhe Hezbollah kanë akuzuar njëri tjetrin se nuk e kanë zbatuar atë në të kaluarën. Izraeli thotë se një armë pushimi i ri duhet të lejojë atij të godasë çdo luftëtar të Hezbollah ose armë që mbetet në jug të lumit. Një marrëveshje mund të zbulojë përçarjen e qeverisë së djathtë të Benjamin Netanyahut. Ministri i Sigurisë Kombëtare i Ekstremit të Djathtë tha se Izraeli duhet të vazhdojë me luftën deri në fitoren absolute. Duke iu drejtuar Netanyahut në rrjetin social X, ai tha: "Nuk është vonë për të ndaluar këtë marrëveshje." Lideri suprem i Iranit, që mbështet dy grupe që po luftojnë kundër Izraelit në Gaza dhe Liban, tha se duhet që udhëheqësve izraelit të shqiptohen dënimet me vdekje e jo të lëshohen fletareste. Ajatollah Ali Khamenei bëri këto deklarata teksa po komentonte fletareste të lëshuara nga gjykata ndërkombëtare penale me 21 nëntor për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, ish-ministrin e tij të mbrojtjes dhe një udhëheqës ushtarak të Hamasit, grupit palestinez të shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Ata lëshuan fletareste, ato nuk mjaftojnë. Duhet të shqiptohen dënime me vdekje për këta udhëheqës kriminal, tha Ali Khamenei, duke ju referuar udhëheqësve izraelit. Në vendimin e tyre, gjyqtarët thanë se ka prova të bazuara për dhe të besuara se Netanyahu dhe Gallant kanë përgjegjësi penale për akte që përfshin vrasje, përndjekje dhe përdorimin e urisë si armë lufte, si pjesë e sulmit të gjerë dhe sistematik kundër popullsisë civile në Gaza. Vendimi i gjykatës ndërkombëtare penale shkaktoi zemrim në Izrael, shtet që e quajti këtë vendim absurd. Banorët e Gazës u shprehën se fletarestet mund të ndihmojnë në ndaljen e dhunës dhe të sillin para drejtësisë përgjegjësit për krimet izraelite, kanë thënë për GND-n me Selin Haag, i cila nuk ka juridiksion dhe ka mohuar se kryen krimet të luftës në Gaza. Fletarestet për udhëheqësit e Hamasit Ibrahim Al-Masri thotë se ai akuzohet për vrasje masive gjatë sulmit të 7 tetorit 2023 kundër Izraelit që nxiti luftën në Gaza. Ai po ashtu akuzohet për përdhunim dhe marrje të pengjeve. Masri, i njohur edhe si Mohamed Deif, në korriku raportua se u vra gjatë një sulmi izraelit, por Hamasi nuk e ka konfirmuar e asmohuar një lajm të tillë. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte vlerësoi Turqinë për angazhimin e saj ndaj sigurisë kolektive të aleancës. Ai theksoi se Turqia ka ushtrinë e dytë më të madhe të NATO-s dhe shpenzon mbi 2% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen. Zoti Rutte uroi gjithashtu Turqinë për përfundimin me sukses të komandos së misionit paqëruajtës të NATO-s KFOR në Kosovë, duke deklaruar se kontributi i vazhdueshëm i trupave të Turqisë është vendimtar në ruajtjen e një mjedisi të sigurt për të gjithë në Kosovë. Sekretari Përgjithshëm dhe presidenti Erdogan folën për luftën e Rusisë në Ukrainë. Zoti Rutte përgëzoi Turqinë për mbështetjen e fortë të industrisë së mbrojtjes së Ukrainës me municione, artilerinë dhe ndihmën që i nevojiten gjithashtu, duke luajtur një rol kyç në iniciativat si marrëveshja e grurit të Detit të Zi dhe përpjekje të tjera diplomatike. Në takimet e tij me ministrin e jashtëm Hakan Fidan dhe ministrin e mbrojtjes kombëtare, sekretari përgjithshëm i NATO-s trajtoi një sër çështjes duke përfshirë kontributin e Turqisë në sigurinë e NATO-s, bashkëpunimin industrial të mbrojtjes, situatën në lindjen e mesme, terrorizmin dhe aleatët të mbështetjen për Ukrainën. Zoti Rutte falenderoi Turqinë për rolin e madh që luan në luftën kundër terrorizmit, duke përfshirë misionin e NATO-s në Irak. Sekretari i Përgjithshëm përsëriti solidaritetin e tij me Turqinë dhe shprehu ngushëllimet e tij në lidhje me sulmin terrorist në objektet e industrive turke të hapësirës ajrore në Ankara me 23 tetor. "Ne dënojmë fuqimisht terrorizmin në të gjitha format e tij,"
tha Mark Rutte. Gjatë qëndrimit të tij zyrtar në Ankara, zoti Rutte bëri një vizitë edhe në mauzoleumin e Mustafa Kemal Atatürk, një vend memorial kushtuar nderimit të trashëgimisë së kontributeve të Mustafa Kemal Atatürk, themeluesit të Republikës Turke. Përleshje dhe shtyrje mes përfaqësuesve të pushtetit dhe atyre të opozitës kanë shënuar seancën e kuvendit të Serbisë me 25 nëntor. Një incident përveç deputetëve janë përfshirë dhe ministra të qeverisë, duke detyruar sigurimin e kuvendit të ndërhyjë për t'i ndarë ata. Pas përleshjeve, seanca vazhdoi me kryetaren e kuvendit Anë Brnabić, që e përmbylli diskutimin për secilën seancë nga më shumë se 60 pika të rendit të ditës. Ndërto më i rëndësishmi ishte propozimi i buxhetit për vitin 2025. Brnabić, rrethuar nga sigurimi parlamentar, lexoi agjendën pik për pik dhe mbylli diskutimin pa pasur asnjë diskutim, sepse asnjë nga deputetët nuk e kërkoi fjalën. Gjithasaj kohë, deputetet opozitës e ndërpren fjalimin e saj, duke i rënë bilbilave dhe vuvuzelave. Deputetet opozitar më herët ishin kërkuar në kuvend, në të cilin do të diskutoj për buxhetin, të votohej për mosbesimin e qeverisë pas aksidentit në Novi Sad, ku humbën jetën 15 persona. Megjithatë, pushteti e refuzoi atë propozim. Gjatë transmetimit të seancës parlamentare nuk u po qartë se si filloi incidenti, ndërsa zëri ishte i fikur, prandaj nuk mund të dëgjoj se çfarë po i thoshin deputetët njëri tjetrit. U pa që deputetët e pushtetit dhe të opozitës po ndaheshin nga sigurimi i kuvendit, ndërkohë që goditeshin, tërhiqeshin, shtyeshin, lageshin me ujë dhe e qëllonin njëri tjetrin. Kryetarja e kuvendit Anë Brnabić pas incidenteve akuzoi opozitën për përpjekje për uzurpim të dhunshëm të pushtetit. Ajo akuzoi deputetit të opozitës se pas ndërprerjes së seancës shkulën mikrofonat dhe thyen ekranin për të penguar vazhdimin e saj. Kështu duke të liria e fjalës, si pas interpretimit të tyre, deklaroi Brnabić në një konferencë për mediat në hodhin e kuvendit, ndërsa deputetët opozitar frynin bilbila dhe vuvuzela. Brnabić u shfaq para gazetarëve, shoqëruar nga deputetët e shumicës qeveritare, ndërsa rreth saj dhe mediave qëndronte sigurimi i kuvendit. Pas sigurimit ndodheshin deputetët e opozitës. Ajo tha se seanca kishte nisur me një minutë heshtje për viktimat e aksidentit të stacionit hekurudhor të Novi Sadit me 1 nëntor dhe se seanca duhet të ishte dinjitoze. Për fat të keq, kjo është gjithçka përveç nderimit dinjitoz për të ndjerët dhe familjet e tyre, tha deputeti i Frontit të Gjelbër të Smajtës Radomir Lazovic, deklaroi për televizionin në një se incidentet nisën pasi ai tentoi të ngjiste një ngjitse me mesazhin duar tuaja janë të përgjakura pranë vendeve të ministrave në sallën e kuvendit. Ky është slogan proteste pasi javët e fundit është kërkuar përgjegjësi politike dhe penale për aksidentin në Novi Sad. Ai tha se pas kësaj atë e sulmoi ministri i shëndetësisë dhe pas një shtyrje me të, siç pretendon Lazovic, ndodhi përleshja e përgjithshme në sallën e kuvendit. Ne u përpoqëm ta qetësonim situatën, por na sulmuan gjatë gjithë kohës. Policia e Partia Progresive Serbe Bashk, tha Lazovic, ai shtoi se disa deputet ishin lënduar. Pamjet nga incidenti mes deputetëve në kuvendin e Serbisë që ndodhi atje, reaguan të gjithë zyrtarët qeveritarë, përfshirë dhe presidentin Aleksandar Vučić, pavarësisht faktit që jam i shqetësuar për sjelljen e egër të një pjesë të deputetëve në kuvendin popullor, për dhunën e përditshme që ta ushtrojnë në mbar vendin ton, dua t'i qetësoj qytetarët dhe t'u them se ndaj sjelljes së tyre të pahishme, mungesës së edukatës dhe arrogancës, nuk do të përgjigjemi dhe më shumë dhunë, por me më shumë punë në të ardhmen, tha Vučić në një video në Instagram. Incidentet filluan rreth orës 12:30 pasi kryeministri i Serbisë Miloš Vučević dhe ministrat e qeverisë hynë në sallën e kuvendit. Ata morën pjesë në seancë pasi në rendin e ditës ishte e propozimi i buxhetit për 2025-ën, të cilën duhej ta prezantonte Vučević. Deputetët opozitar, pasi Vučević dhe ministrat hynë në sallë, ngritën fletët ku shkruaj korrupsioni vret dhe duar tuaja janë të përgjakura dhe duke bërtitur vrasës. Opozita kërkon shkarkimin e kryeministrit Miloš Vučević dhe përcaktimin e përgjegjësisë politike dhe penale për aksidentin e Novi Sadit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i ftuar në TV Pink ka komentuar ngjarjet në kuvendin e Serbisë ku shpërtheu një sherrë i përgjithshëm mes përfaqësuesve të qeverisë dhe opozitës.
nuk ndoqa gjithçka me kujdes, por që kur ndodhi tragjedia në Novi Sad, ka njerëz që përpiqen ta përdorin çdo tragjedi për veten dhe nevojat e tyre. Nuk u pikëlluan si 90% e qytetarëve për atë që ndodhi në Novi Sad. Ata as nuk e kanë ditur kur janë varrimet, as nuk i din zakonet tona. Ta Vučić dhe u shpre edhe një herë ngushëllime familjeve të viktimave në Novi Sad. Ai shtoi se opozita e shet tragjedinë si një mundësi për të bërë diçka për vete dhe karrigët e veta. Kur përfshihesh në dhunë, mendon se ke një avantazh sepse je duke përshëndetur një rreth ekstrem njerëzish në mediat sociale, të cilat të vetëm e mbështesin atë dhe mendojnë se do të jetë një hit, duke mos kuptuar që po kufizon veten ndaj një numri shumë të vogël njerëzish që janë shumë të zemëruar dhe të zëshëm dhe që nuk kemi mundësi të bëni diçka më serioze. Për arsye të panjohura për mua, ata u futën në të, tha Vučić. Siç tha ai, ka disa faktorë të rëndësishëm në këtë situatë. E para, sipas tij, nëse Elon Musk bën atë që dëshiron, pra shkurtimin e parave për të gjitha organizatat nga sektori jo qeveritar, atëherë unë i kuptoj, sepse një pjesë e mirë atyre aktivistëve janë nervoz për këtë. Ata duhet të dëshmojnë veten dhe të tregojnë se po marrin disa masa që për të mos kapur dhe disa burime shtetërore të financave, duke llogaritur dhe faktin se do të arrozojnë qeverinë në rrugë. Tha Vučić, duke ju referuar kështu financimet që bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për organizatat jo qeveritare dhe me shpresën se ardhja e Donald Trump do t'i ndërpres këto financime për organizatat jo qeveritare. Një tjetër arsye, sipas Vučić, është të bëjnë çdo munden edhe 2 muaj të tjerë derisa të vi Donald Trump në pushtet. Me sa duket, Vučić shpreson se me ardhin e Donald Trump, opozitës në Serbi do t'i mbyllet goja. Duke folur për aksionin Stop Serbis të mbajtur të premten ku qytetarët dhe aktivistët politik ndaluan trafikun për 15 minuta në lokacionet të caktuara, a i thanë se ishte engacmimi njerëzve dhe se shumë nuk mund të shkonin në pun tek njerëzit e tyre të dashur në për spitale apo ku do tjetër që ishin drejtuar. Me gjithë përpjekjet e mëdha të Hungarisë, e cila kryeson aktualisht presidencën e Bashkimit Evropian për të shtyrë hapjen e kapitujve të tretë të negociatave të antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian, vendet antare nuk kanë arritur pajtim për një gjë të tillë të hënën. Ndërkohë, Shqipërisë pritet të hapen kapituj të rinj. Disa shtete antare vlerësojnë se Serbia, megjithëse ka shënuar përparim në disa fusha, nuk ka bërë mjaftueshëm për të merituar avancimin e negociatave të antarësimit. Deri më tani, Serbia ka hapur 22 nga 35 kapitujt e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Nga ata 22, ajo i ka mbyllur përkohësisht 2. Negociatat mes Beogradit dhe Bruxellit janë praktikisht të ngrira prej 3 vitesh për shkak të mosvendosjes së sanksioneve kundër Rusisë. Komisioni Evropian ndërkohë ka përsëritur se Serbia i ka përmbushur kriteret teknike për hapjen e kapitujve të tretë, por në këshill, disa vende anëtare thonë se Serbia duhet të bëjë më shumë dhe në disa çështje politike. Ndër vendet e Bashkimit Evropian, të cilat sipas burimeve diplomatike kanë qenë kundër ose kanë pasur rezerva, janë 3 shtete të Baltike, por edhe Holanda, Kroacia, Finlanda dhe Suedia. Arsyet të cilat më së shumti janë përmendur për të mos dhënë dritën një shile Serbis, tani për tani janë dështimi Beogradit për t'i përshtatur qëndrimet e veta me ato të Bashkimit Evropian në fushën e politikës e jashtme, sidomos me sanksionet ndaj Rusis, si dhe nevoja që Serbia të bëjë më shumë në fushën e lirisë së shprehjes dhe sundimit të ligjit. Disa vende kanë kërkuar që Serbia të bëjë më shumë edhe për të sjellë para përgjegjësisë përgjegjësit për sulmet në Banjsk të Zveçanit, në veri të Kosovës në vjeshtën e 2023-shit, ku mbeti i vrar policia Afrim Bunjaku. Për të ndihmuar në arritjen e konsensusit të nevojshëm për Serbinë, Hungaria, e cila kryeson presidencën e Bashkimit Evropian, ka qarkulluar një non-paper në të cilin ka përmendur disa rezultate që Serbia sipas saj ka bërë dhe detyrimet që ka marrë përsipër për t'i përmbushur në të ardhmen. Radio Europa e Lirë ka pasur qasje në non-paper në të cilin thuhet se Serbia vitin e ardhshëm do të përshtatet më shumë me BE-n në fushën e politikës së jashtme dhe Serbia ka shprehur përkushtim që të respektojë detyrimet të cilat dalin nga marrëveshja në rrugën drejt normalizimit të raporteve me Kosovën, por për momentin një grup vendesh të Bashkimit Evropian nuk e ka ndryshuar qëndrimin e tyre.
Kjo çështje, sipas burimeve brenda presidencës hungareze të Bashkimit Evropian, do të mbetet në renditën e takimin e ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ndërkohë vendet anëtare të BE-s kanë patur pajtim për të hapur kapituj të rinj për procesin e negociatave me Shqipërinë. Ata kanë kërkuar që Shqipëria të shpalos pozitën e vet negociuese me qëllim që me 17 dhjetor të hapën kapituj që kanë të bëjnë me fushën e politikës së jashtme dhe të mbrojtjes. Në tetor, Shqipëria hapi kapitullin e partë të negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian. Hapja e kapitujve për Shqipërinë erdi pas një pritje të gjatë, pasi ajo kishte aplikuar për antarësim në 2009-ën dhe kishte marrë statusin e vendit kandidat. Dëshmitari Halil Çardaku gjatë dëshmisë së tij në Hagë të hënën ka folur për anëtarët e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës duke përfshirë katër të akuzuarit e po ashtu për Sokol Bashotën. Për Jakub Kresniqin, dëshmitari tha se ka qenë zëdhënës i UÇK-s dhe një gjë e tillë ishte kuptuar përmes medjave, raporton Betime për Drejtësi. Sipas njohurive të mia nga qershori i vitit 98, Kresniqi ka qenë zëdhënës i UÇK-s. Unë mendoj se ka qenë një publikim në media ose përmes gazetës apo televizionit që Jakub Kresniqi është përzgjedhur si zëdhënës i UÇK-s. Data e sakt nuk më kujtohet e asë mënyra e sakt nuk më kujtohet, tha Çardaku. A i tha se Sokol Bashotën nuk e kishte njohur gjatë luftës dhe se pasaj e kishte kuptuar që a ishte pjesë për bërse e shtabit të përgjithshëm. Unë Bashotën nuk e kam njohur gjatë luftës. Atë që kam dëgjuar pas luftës ka qenë se ai ka qenë një pjesë përbërëse e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Këtë po e them jo nga njohuritë mia gjatë luftës me shokët e mi, por e kam mësuar pas luftës, tha Çardaku. Gjithashtu dëshmitari u pyet edhe se ai dinte se çfarë novke kishte Sokol Bashota gjatë kohës së luftës. Tani jam në dieni që ai më duket e ka pasur novkën 11-shi, u përgjigj dëshmitari. Mëtej, a i theksoj se gjatë kalimet në Shqipëri ka mundur që të takoj Hashim Thaçin, që nuk e ka njohur në atë kohë asë funksionin e ti brënda UÇK-s. Mund të kem takuar Thaçin pa e ditur dhe pa e njohur se kush është dhe çfarë është brënda UÇK-s, shtoj a i. A gjithashtu shpjegoj natyren se si e kishtë takuar Thaçin, duke të reguar se në këto udhtim të përbashkët këj fundit e kishtë lënduar këmbën. Po, mendoj që ju kam takuar një insert të një udhtimi që ka qënë data 30 maj, e vitit 98, datë kjo kur në Kosovë nga Shqipëria kanë hyrë 7 eprorë profesionistë të ish armatës Jugoslave. Më kujtoj që në atë udhtim njëri nga bashkëluftëtarët ka pasur nevoj për ndim, sepse vrau këmbën, dhe kemi ndihmuar duke i marrë ato armatime nga krahu dhe më vonë, nuk e di e kam kuptuar që ka qenë Hashim Thaçi. Në atë udhtim, ju kam treguar se ka qenë dhe Adem Gabrovci. Atë e njihja edhe nga vitet 90, ka qenë më duket edhe Kadri Veseli dhe këta, por është ai person, Hashim Thaçin e kam mësuar më vonë, tha Çardaku. Dëshmitari gjithashtu kishte thënë që 10-shi, për të cilin kishte mësuar më vonë se ishte Recep Selimi, i kishte dhënë atij që të shkonte në Rahovec dhe të takohej me Mansur Zyberin, që njihej si 500-shi. A i shtoj se nuk e dinte nëse Zyberi e njihte Thaçin në atë ko, pasi që asë njëri nga këta të dy nuk i njihte. Me gjitha të dëshmitari, tha se flitej që këta të dy persona janë njohur pasi kanë qënë së bashku me studime. Mendoj se është e njëjta gjë si me Hashim Thaçin, si me Kadri Veseli në raport me Mensur Zyberin. Mendoj se ka qënë një gjenerat dhe organizimi ka shkuar në bazë të besueshmërive, që kjo le të kuptoj se ata i kanë besuar ati në bazë të njohurive që kishin, tha Çardaku. Dëshmitari tha se Recep Selimin e kishte takuar edhe në dy raste duke hyrë nga Shqipëria. Mua më duket se kam takuar Recep Selimin edhe në dy raste të tjera. Unë i kam thënë se Kosovë-Shqipëri kam udhëtuar mbi 35-36 herë në orientimin e grupeve për armatosje dhe një herë mbaj mend që ishte qershori apo korriku dhe jemi nisur nga Shqipëria përkatësisht nga Dobruna për me një grup jo më shumë të madhë, por në atë grup e mbaj mend se ka qenë Recep Selimi dhe Xheladin Gashi, plaku i cili gjatë udhëtimit është lodhur dhe pati nevojë për ndalim. Po e mbaj mend që jemi takuar edhe gjatë rrugtimeve Shqipëri-Kosovë një apo dy herë më shumë raste, tha Çardaku.
Ministrat e jashtëm nga 7 vendet më të zhvilluara të botës po takohen të hënën ndërsa vazhdojnë luftrat në Ukrainë dhe lindjen e mesme. G7-a përballet me trysni të shtuara për të çuar përpara përpjekjet diplomatike për të dhënë fund këtyre luftrave përpara se të fillojë puna administrata e re e Shteteve të Bashkuara. Shpresa për ndërmjetësimin e një armë pushimi në Gaza dhe Liban janë përparësia kryesore takimit të G7-s që po mbahet në periferi të Romës. Në takim marrin pjesë ministrat nga Kanadaja, Franca, Gjermania, Italia, Japonia, Britania dhe Shtetet e Bashkuara. Në ditën e parë të bisedimeve dyditore gjatë të hënës, takimit ju bashkuan dhe ministra nga Arabia Saudite, Egjipti, Jordania, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Katari, si dhe sekretari përgjithshëm i Ligës Arabe. Me partnerët diskutohet mënyra për të përshtatur përpjekjet për arritjen e armëpushimit në Gaza dhe Liban, nisma për të mbështetur popullsinë dhe nxitjen e një kuadri politik të besueshëm për stabilitetin në rajon, tha Ministria e Jashtme italiane. Grupi ashtu quajtur Quinti, ku përfshihen Shtetet e Bashkuara Arabia Saudite, Jordania, Egjipti dhe Emiratet e Bashkuara Arabe, ka vazhduar punën për të finalizuar planin për Gazën e pas luftës. Ky grup përballet me trysni të shtuar për të bërë përparime përpara se administrata e zotit Trump të marrë përsipër shtëpinë e bardhë në janar. Presidenti Trump pritet të ndjekë një politikë që favorizon fuqishëm Izraelin mbi aspiratat e palestinezëve. Ministri i Jashtëm italian Antonio Tajani shtoi një tjetër pikë në agjendën e G7-s, pasi gjykata ndërkombëtare penale lëshoi urdhër arresti për arrestimin e kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu-n, ish-ministrin e tij të mbrojtjes dhe shefin ushtarak të Hamasit. Italia është vend antar themeluesi i gjykatës në 98-ën në Rom, u mbajt konferenca e themelimit të gjykatës ndërkombëtare penale, por qeveria e krahut të djathtë të Italisë ka qenë një mbështetëse e fortë e Izraelit pas sulmit terrorist të Hamasit të 7 tetorit. Roma gjithashtu ka ofruar ndihmë humanitare për palestinezët në Gaza. Qeveria italiane ka mbajtur një qëndrim të përmbajtur duke rikonfirmuar mbështetjen e saj për gjykatën, por duke shprehur shqetësimin për urdhër arrestet ishin të motivuara politikisht. Nuk mund të vihet shenja barazie mes përgjegjësive të shtetit të Izraelit dhe organizatës terroriste të Hamasit, tha kryeministria Giorgia Meloni duke i bërë jehon deklaratës së presidentit amerikan Joe Biden. Drejtoresha e Institutit për çështje ndërkombëtare me selinë në Rom tha se Italia do të bëjë përpjekje të krijojë një front të bashkuar në lidhje me urdhër arrestet e gjykatës ndërkombëtare penale të paktën mes 6 vendeve të G7-s që janë anëtare të gjykatës, pra të gjithë përveç Shteteve të Bashkuara. Por në një ese të publikuar në fundjavë në gazetën La Stampa, ajo paralajmëroi se ky është një veprim me rreziqe pasi Washingtoni kryesisht dikton politikat e G7-s. Washingtoni ka cilësuar urdhrin për arrestimin e kryeministrit Benjamin Netanyahu të papranueshëm. Nëse Italia dhe 5 vendet e tjera të G7-s, që janë gjithashtu anëtare të gjykatës, nuk janë në gjendje të respektojnë të drejtën ndërkombëtare, ato jo vetëm që do dëmtojnë atë, por do të veprojnë kundër interesave tona, shkroi zonja Toci. Pikë tjetër me rëndësi në bisedimet e G7-s është Ukraina, ku tensionet janë rritur që kur Rusia sulmoi Ukrainën javën e kaluar me një raketë balistike hipersonike që përshkallëzoi luftën gati 33 mujore. Ministri i Jashtëm Ukrainas pritet të marrë pjesë në takim të martën në Fuji. Po atë ditë, NATO dhe Ukraina do të mbajnë bisedime urgjente në Bruxelles. Presidenti Rus Vladimir Putin tha se sulmi ishte hakmarrje për përdorimin nga Kievi të raketave me rreze të gjatë të Shteteve të Bashkuara dhe Britanisë të afta për të goditur thellë brenda territorit rus. Grupi i 7 vendeve më të zhvilluara të botës kryeson me ndihmë ushtarake dhe ekonomike për Ukrainën që nga fillimi i agresionit rus në shkurtin e 2022-shit. Antarët e G7-s janë veçanërisht të shqetësuar se si administrata e re e presidentit Trump do të ndryshoj qasjen amerikane. Presidenti zgjedhur ka kritikuar miliardat e dollarëve që administrata e presidentit Biden ka miratuar për Ukrainën dhe ka thënë se ai mund të japë fund luftës brenda 24 orësh. Këto komente duket se sugjerojnë se ai do të ushtrojë trysni ndaj Ukrainës për të dorëzuar territorin e Rusisë që ka tani nën kontroll. Italia është një mbështetëse e fortë e Ukrainës dhe ka mbështetur veprimet amerikane për të lejuar Ukrainën të godasë Rusinë me raketa me rreze të gjatë veprimi. Por Italia ka përmendur si argument të kushtetutën e vendit që nuk i lejon Romës të sigurojë Ukrainës armatime për të goditur brenda Rusisë. Italia i ka dërguar Kievit sisteme të mbrojtjes kundër ajrore për të mbrojtur civilët Ukrainës. Takimi ministrave të jashtëm të G7-s, i dyti gjatë presidencës italiane pas atij që u mbajt në Kapri në muajin prill, po mbahet në qytetin mesjetar Fuji në juglindje të Romës, i njohur për ligjet e tij termale.
Të hënën që përkon me ditën ndërkombëtare të eliminimit të dhunës ndaj grave, ministrat morën pjesë në inaugurimin e një stoli të kuq që synon të simbolizojë vëmendjen e përqendruar të Italisë në luftën kundër dhunës me bazë gjinore. Gjatë fundjavës, dhjetra mijë vet marshuan në Rom për të protestuar ndaj dhunës me bazë gjinore. Në Itali, deri më tani, janë vrarë 99 gra sipas një raporti që u publikua javën e kaluar nga organizatat jo qeveritare. Shkëputëm për një hapësirë publicitare. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bashkë me ministrin e punëve të brendshme Xhelal Zveçla dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë Gazmend Hoxha kanë vendosur gur themelin në nën stacionit policor në fshatin Izvor të komunës së Zveçanit, 2 kilometra larg kufirit me Serbinë. Zyra për informime qeverisë së Kosovës komunikoi këtë përmes një njoftimi për mediat, kundër të tjera thuhet se vlera e projektit është rreth 700.000 euro. Ky nën stacion i ri do të ofrojë kushte të përshtatshme të punës për zyrtarët policor, do të shërbejë policia kufitare, e cila ka një mandat të mbrojtje për sigurinë e kufirit dhe parandalimin e aktiviteteve ilegale, thuhet në njoftim. Ndër të tjera shkruhet se të premten e javës që lam pas është vënë gur themeli nën stacionin policor tek ura e lumit Bistri, e po punohet intensivisht për ndërtimin e objektit të policisë në ARC-n në Leshak, ku vum gur themelin para një muaj. Të gjitha këto investime po bëhen me qëllim të sigurimit të kushteve të dinjitetshme të punës për policinë tonë, të cilët shërbejnë në këtë pjesë për ngritjen e kapaciteteve për ofrimin e sigurisë për vendin tonë, ka theksuar në njoftimin për shtyp, ndërkohë që ka reaguar edhe Serbia për këtë çështje. Drejtori të ashtu quajtur zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, theksoi se kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti po vazhdon militarizimin dhe pushtimin ilegal dhe të dhunshëm të veriut të Kosovës, duke ndërtuar një stacion tjetër policor këtë herë në Zveçan, 2 kilometra larg kufirit me Serbinë. E vetmja gjë që hap dhe ndërton në veri të Kosovës janë bazat e policisë, stacionet, qendra të pushtuese ku i vendos falangat e tij policore monoetnike me plumba në tyta. Përveç kësaj, ata nuk kanë çfarë të pretendojnë në veri të Kosovës sipas një letre të marrëveshjes së Brukselit. Beogradi vazhdimisht paralajmëron se Prishtina po përgatitet të sulmoj popullin serb në veri të Kosovës dhe Metohis dhe dëshiron të shkaktoj konflikte dhe kriza në këtë fushë në mes të fushatës zgjedhore, sepse Kurti nuk ka asnjë politik apo rezultat tjetër për të ofruar. Me vedije ngret tensionet haptazi dhe kërcënon e tund me armë, ka theksuar Petković, ndërkohë ai ka kujtuar se në veri të Kosovës janë ndërtuar 4 baza ilegale sipas tij pas ardhjes së Kurtit. Ju kujtoj se nga ardhja e tij në pushtet janë krijuar 4 baza ilegale në veri të Kosovës në Zubin, Potok dhe Leposavić, si janë hapur ose po ndërtohen 3 stacione të reja policore dhe stacioni i ri po krijohet në Zubin, Potok pranë shkollës fillore serbe, ndërsa në Zveçan Kurti shfrytëzon objektin e komunës për të strehuar njësitë e tij speciale. Në të njëjtën kohë, Kurti përdor dhe ndërtesat e pushtuara nga serbët në Mitrovicën e Kosovës për të strehuar skuadrat e tyre policore me tuba të gjatë. Dhe të gjitha këto nuk i bien në sy komunitetit ndërkombëtar, i cili hesht dhe në heshtje vazhdon gjithçka, edhe pse ne informojmë siç duhet për gjithçka, thekson pushtimin e Kurtit dhe brutalitetin policor, ka theksuar në reagimin e tij Petar Petković. Kam Kosovë Gjoci në lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar për këto zhvillime, por edhe për fushatën që tashmë po vazhdon me intensitet në Kosovë. Kosovë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Sonala. Po bën fushat zoti Kurti me këtë plan për ndërtimin e postave policore, ka kthyer në kalin e betejës së tij elektorale veriun e Kosovës. Tani nuk është se mund të amohojmë faktin se ai po e përdor për fushat. Ashtë me tepër kërë kemi parasysh se, nëse mund të themi këto 2-3 javë të fundit, përveç faktit që Zodi Kurti dhe mënë është vazhdimisht në përurime të ndryshme, jo vetëm në veri, normalisht, dhe ishte edhe në Gjakove dhe në Shtime, një të nko është një interesante faktit që ai ka filluar tani të ketë edhe ekip televiziv, nëse mund të quaj kështu, që me herët nuk është se e ka përdor, edhe nëse e ka pasur aty si ekip.
Dhe tani secila ngjarje pra që zhvillohet dhe zoti Kurti është i pranishëm, normalisht servohet në një farë forme pothuajse e gatshme për mediat, normalisht kushdo që ta përdor atë dhe nuk e dërgon ekipin e tyre, siç është rasti edhe me përurimin në stacionit policor në Zveçan. Megjithatë, themi drejtën, Esmeralda, pavarësisht se po e përdor për fushat, edhe pavarësisht se ndoshta fokusi i zotit Kurti është deri diku në veri, për shkak se kanë edhe pak a shumë akuzat që vijnë edhe nga ata që nuk e mbështesin për frikto edhe opozitën apo analist, opinionist në për studio të lizive, vazhdimisht e kanë akuzuar se nuk ka se çfarë tregoj tjetër dhe normalisht po e përdor veriun maksimalisht. Por në anën tjetër, sa i përket çështjes së stacioneve në stacionet e policisë, normalisht që pjesa veriore nuk është se nuk ka pas nevojë për një gjë të tillë. Mos harrojmë se një pjesë jo e vogël e policëve atje deri vonë, qoftë policia kovitare, qoftë policia e rregullt apo edhe njësitë speciale, edhe sot vazhdojnë të jenë, domthonë të kryjnë punë për kontejner, që normalisht nuk është mënyra më e mirë dhe më e duhur që ata ta kryjnë punën e vet. Ta normalisht se reagimet nga Serbia janë të pritshme, çfarë do të ndodhë në territorin e Kosovës, nuk ka shumë rëndësi se ku, por normalisht është gjithmonë më e ndjeshme për ta kur bëhet fjalë për verin. Por duhet ta kemi parasysh se ka ndo investime, pavarësisht se prapë them nuk mund të mohohet fakti se ka fushat brenda tyre, herdo kur edhe vetë policia e Kosovës tu përfshi edhe pjestartë nga komuniteti serb që janë tani, po edhe ata që dikur e lanë detyrën dhe në një moment të tjetër, pa tjetër që do t'jen pjesë ose do të rikthejen, po them, në punë të tyre, atëre do të përfitojnë edhe ata vetë nga këto investime. Kështu që nuk do doja ta shija komplet si fushat. Pra po them, ndoshta veprimet e zotit Kurti dhe mënyra si po i bën, domosdoshmërisht është pjesë e kësaj para fushatës, po them, sepse nuk është as fushat, sepse nuk ka filluar zyrtarisht. Por në anën tjetër, pra po them, paktën kur bëhet fjalë për veriun, nuk është se nuk ka pas nevojë për gjërat e tilla. Pra po them, në disa raste përfshi këto edhe policia kovitare, edhe njësitë speciale që çojnë rrugës për në Leposavić, e vazhdojnë ta kryjnë punën e tyre në për kontejner, që tani në kohë dimri normalisht nuk është as pak e lehtë as për ta. E kuptoj, ka pasur në të shkuarën apo është hera e parë që po ndërtohen këto stacione policie? Tani, Esmeralda, një gjë duhet ta theksojmë. Për te ideje që ndoshta shpesher ke edhe nuk kemi pajtuar me mënyrën se si zoti Kurti ka vepruar në veri, ndoshta mungesa e koordinimit me bashkinë ndërmtare e gjërat e tilla. Them drejtën, për para nuk është se ka pas veprime ashtë, po them, që deri diku kanë levizur gjërat atje deri në atë formë, deri në atë mënyrë, po them, deri në atë, si të themi, në atë situatë ku pastaj Kosova të ketë mundur për të bëhë, po thamë, investimet dhe tila. Dhe një atje, deri diku, pavarësisht se nga ana e sërbëve dhe sërbis nuk më pritet asë gjithë që ka ndodhë në atë pjesë. Në anën tjetër, kemi, nëse mund të quajmë kështu në thonjë, një farloj normaliteti deri diku, për faktin se gjërat me gjithat janë qetësuar, po zhvillohen deri diku normalisht, pavarësisht që ata çdo lëvizje që vjen nga qeveria Kosovës, paktën shumica e sërbëve andej, i konsiderojnë si lëvizje politike, qoftë hapjen e dyqanave apo bankave apo në stacionave apo stacione policisë. Normalisht që ka pas investime në atë kohë në pikat kovitare, për shembull, ne e dimë që ato ishin ndjekur komplet gjatë trazirave dhe më pas ishin rindërtuar dhe ishin kthyer në funksionale. Po të them drejtë, ndoshta jo kaq çfarë është duke ndodhur tani. Dhe normalisht me një anë qeveria e Kosovës këtë e konsideron si veprim normal, investime normale të qeverisë e Kosovës në territorin e Kosovës normalisht, por që në anën tjetër nga sërbë gjitha këto po shihen si politike dhe të më drejtë në pata rast që të kem të isha bashk me pjestar të komunitetit sërbë një takim të organizuar nga Këshilli i Evropës dhe është pak sa e çuditshme edhe mënyrën se si i shohin këto veprime, Esmeralda, sepse edhe njerë që ju takojnë media apo shoqëri civile nga ky komunitet, dhe më dhënë janë gjendje që dalin në pjesën jugore të Mitrovicës për shumë për të shërbyr me qëfar do qoftë, me banka, me markete, pra me dyqane, apo qëfar do që ka nevoj, por me gjithat në anën tjetër nuk duan të shfrytëzojnë ato që janë hapër, sepse si pas tyre janë dyqane, banka politike, cilat i ka sjellë zoti Kurti dhe se ata normalisht do të vazhdojnë të bojkotojnë.
Domethënë, pati rast kur tregonin edhe raste kur në Leposavić shkojnë në një kompani kosovare që dihet mirëfilli që i takon një shqiptari, është një rreth i marketeve i shpërndarë në gjithë Kosovën, dhe ata shkojnë që të blejnë aty gjërat që ju nevojiten, sepse ajo erdhi natyrshëm aty, ndërkohë që nuk janë të gatshëm që të futen në ndonjërin nga lokalet që është hapë të azam në mitërvisën e veri, vetëm se ata ka bërë qeveria si pas tyre, pse gjitha ato kompani që kanë hapur filialet tyre aty janë normalisht kompani private. Kështu që është pak sa, mendoj që lidhet pak a shumë edhe me pjesën emocionalet e tyre dhe atë historinë e tyre që ata një varkonë në më shumë, kam përshtypjen që i këndështojnë këto gjera thjesht se e kanë të ngulitur paka shumë në kokë se çdo gjë që mund vi nga qeveria është diçka e keqe, është diçka e dëmshme. Për të pavarësisht se në anën tjetër ai mund t'ju alecoj jetën shumicës së qytetarëve atje. Vetëm se Kosovë, ajo çfarë shihet me shqetësim është se mund të prodhoj dhe të ketë tensione, pra të shfrytëzohen këto momente e para fushata në Kosovë, dyta kjo situata e tensionit në Serbi me protesta, me përplasje brenda parlamentit për të tensionuar situatën në veriun e Kosovës, pra për të pasur reagime të grupeve të ndryshme serbe, shpeshherë qeveria e Kosovës ka ngritur shqetësimin për grupe të armatosura që stërviten fare pranë kufirit me Kosovën për të kryer një bajnë s'ka dy, siç është theksuar vazhdimisht. Po tani, të drejten edhe këto levizit zotit Kurtin, do më zëshën që duat besoj që lidhen paka shumë edhe me këto frik, me këtë frik pëthëm edhe me këto paralajmërime që vinë edhe që e ka shteti Kosovë, qeveria e Kosovë, që eventualisht një rast si bajnë s'ka mund të përsëritet. Po të thëmë drejten, kur kemi tensione dhe probleme në Serbia, që ma tepër në skenën politike, shpesher Kosova dhe Serbet e Kosovës harrohen pothuaj se totalisht, por kjo nuk e përjashton mundësin që gjithmonë Serbet e Kosovës të shfrytëzohen si mundësie, si të mos nga pushteti aktual që është bërë vazhdimisht, në që shfrytëzohen paka shumë që të, po thëmë, të lijen në nënhije problemet e brendshme që mund t'i ketë Serbia, që oftë për ndërmjet pushtetit opozitës apo çështjet e tjera. Por prapo them, jo rall herë pastaj në raste të tilla kur problemet kanë qenë të mëdha brenda Serbisë, shpeshherë Kosova dhe Serbet e Kosovës janë harruar komplet. Dhe më dhënë ka qenë më shumë pjesë të deklaratave të tyre publike, politike, në përmedia, se sa që kanë pasë në një vërbim. Por, normalisht, atë që e thate ju nuk përjashtuot asë njerë. Dhe unë kam përshtypjen që Zoti Kurti e ka një varë momentumi kur gjitha këto veprime, normalisht, po i shfrytëzon maksimalisht për fushat, duke pas parasysh se jemi pak kohë para zgjedhjeve, por në anën tjetër, domosdoshmërisht që e kanë edhe atë arsyen për çfarë na edhe folën, pra edhe ideja se mund të ketë kërcënime të mundshme, mund të ketë cenime të mundshme nga grupe të caktuara, por edhe pastaj kam përshtypjen se Zoti Kurti të paktën sipas asaj çfarë kemi parë deri tash, mendon se mënyra më e duhur edhe e vetme realisht për ta mbajtur një varrëllë qetësie, një varrëllë normaliteti, pra po i them në thonjza, në veri është përmes pranisë më të madhe të policisë atje, dhe normalisht edhe këto investime pastaj shkojnë në atë drejtim. Fushata tashmë është intensifikuar, kemi parë edhe përdorimin, duat dalim të ky aspekti tjetër, se mitingje, takime, kështu janë normale, por duket se sporti, futbolistët, duket se kanë zënë një hapësirë. Kemi parë fillimisht LDK-n që ka të përzjedhur Edon Zhegrovën, PDK-ja vazhdon me Granit Xhakën, me familjen Xhaka, po me sa duket kësaj here e kanë risjell në vëmëndje një takim të Bedri Hamzës me Granitin. Nga ana tjetër nuk ka ngelur pas as Zoti Kurti që ka shpërndarë disa foto me Lorik Canën. Tani, Esmeralda, kam përshtypjen që partitë politike në Kosovë përfshi këtu a vetë Zoti Kurti, nuk është se kanë qëfar të ofrojnë shumë, ose qëfar të regojnë, dhe pastaj po shfrytëzojnë se cilën mundësi për të ofru votust afër vetës. Dhe në këtë rast, qëllimi kryesor, mendoj, i të tri partive në këtë rast, që po i shfrytëzojnë emrat e njohur të sportit në këtë rast, bëhet më shumë me idenë se kjo do të ndihmojë në
në ofrimin e votuesve të ri. Duhet kemi parasysh se numri jo i vogël i votuesve të ri në zgjedhjen nën shkurt i votojnë për herë të parë. Por po ashtu edhe ata që kanë votuar ndoshta për do të votojnë për herë të dytë apo të tretë, janë kryesisht mosha po them 25 vjet e poshtë. Gjithë ky grup që nuk është i vogël në Kosovë dhe gjithmonë secila parti që ka arritur të mobilizojë dhe ti po them ti bind ata që dalin të votojnë, normalisht ka pasur edhe përfitime dhe këtë ka dëshmuar më së miri lëvizja vetëvendosje në dy palëzjet e fundit, sepse ta kemi parasysh që lëvizja vetëvendosje në varforme ka pas votues ose të moshës së shtyrë ose votues të moshës së re që i bie eventualisht në 30 vjet më të ri. Dhe këtu pastaj është edhe qëllimi që edhe zoti Abdigjiku, edhe zoti Hamza, edhe zoti Kurti po tentojnë të shfrytëzojnë emra të njohur të sportit, cilët normalisht gëzojnë simpati nga publiku, nga të rinjtë sidomos, në mënyrë që pastaj përmes tyre të arrijet që të, po them, të përkthehet gjithë kjo në votë. Vetëm te futbolli apo po e shoh si diçka të keqe për në jo absolutisht jo thjesht unë po më shumë si diçka të keqe për në anën tjetër po më duket e panevojshme ndoshta përfshirja e këtyre njerëzve në gjërat e tilla sepse fatkeqësisht unë të paktën në mënyrën se e shoh unë kjo gjërat e tilla mund t'ju sillin vetëm dëm edhe asnjë përfitim të them drejtën. Po flas për futbollistëve apo partive? Zhegrovën, Gjakën dhe Canën, nuk po flas për ndërkohë që për partitë normalisht që kjo ka efekt domosdoshmërisht, sepse prapo them, gjithë këta emra që ne përmenden gëzojnë një simpati të madhe tek qytetarët e Kosovës, si brenda si jashtë Kosovës, duke pas parasysh sukseset që ata kanë në fushat pra në futboll, në sport, dhe domosdoshmërisht kjo pastaj ndikon sa do godo edhe në atë se çfarë do të jenë rezultatet. Nuk bëllëm që janë determinuese, por mund të jenë ndihmuese sa i përket asaj se cilë do të jenë edhe rezultatet. E kuptoj. Kosovë vetëm tek futbolli janë ndalur partitë apo kanë marrë edhe nga arti, nga fusha të tjera? Muzika. Për shkakun kemi parë edhe një moment të zotit Kurti me sa i përket kështu, po them me Shkurte Fejzën që e uroi dhe ditëlindjen. Kam përshtypjen është hera e parë që e bën. Po, vërtet që janë shfrytzuar edhe raste të tjera, domethënë kemi pas rastin zotit Kurti me zonjen Fejza, apo edhe festimi i ditëlindjes së zgaboj, apo ishte përvjetori i karrierës, 50 vjetori, mos të gaboj tani, e Shyret e Belulit, që realisht ishte të pranishëm me shumë pjesë nga LDK-ja, për shembull. Dhe nuk është se nuk janë shfrytzuar, edhe pse zotit Kurti, po them, në përgjithsi, po e ka një farë lloj mbulueshmërie, një farë lloj alibije në raste të tilla, sepse prapë dhe vazhdimisht po ai sepse nuk është se zoti Kurti, po them në kohët e fundit, zoti Kurti vazhdimisht ka vizituar në shtëpitë e tyre edhe këngëtar, edhe shkrimtar, edhe piktor. Domethënë historë ndryshëm të artit, kulturës, sportit, edhe ata që tashmë janë në moshë për shembull dhe nuk janë ndoshta shumë aktiv. Por kam përshtypjen se kjo pjesa fushatës tamam më shumë kanë qenë të fokusuar pjesa e futbollistëve, duke pasur parasysh edhe popularitetin që ka si sport, por edhe duke pasur parasysh emrat që janë përdor, po them në këtë rast, sepse nuk mund të quhet tjetër gjë për shumë përveç një varlloj përdorje, por prapo them nuk kanë munguar edhe këto emrat e njohur të muzikës kryesisht, po them moshat më të shtyra, sepse sa i përket pjesës artistëve që janë në moshë më të re, zakonisht nuk i shohim shumë të angazhuar në pjesën e politikës, në përjashtim të fushatës kur fillon zyrtarisht dhe shpeshher partitë angazhojnë këngëtar, artistë të ndryshëm për performancë, apo që në atë rast më shumë e shoh si një farë lloj biznesi sesa si një lloj mbështetje për cilën do parti që ata performojnë. Faleminderit Kosovë. Shkëputëm për një hapësirë publicitare. Mirë, jemi rikthyer në studio. Parlamenti Europian do të votojë sot për konfirmimin e përbërjes së re të Komisionit Europian të drejtuar nga Ursula von der Leyen. Në këtë seancë, përbërjen e re të Komisionit Europian para deputetëve europian do ta paraqesë Ursula von der Leyen, e cila do të jetë në krye të krahut ekzekutiv të Bashkimit Europian edhe për një mandat të ri 5 vjeçar.
Parlamenti Europian caktoi 27 nëntorin si datë për votimin e përbërjes së re, pasi u arrit pajtim mes grupeve kryesore politike për konfirmimin e të gjithë komisionerëve të propozuar. Komisionerët e propozuar kanë kaluar në përseancat dëgjimore në komisionet përkatëse të Parlamentit Europian dhe tani secili nga ata ka marrë mbështetjen për të ushtruar detyrën e komisionit në fushën që është caktuar. Mos pajtimet janë të i kaluar mes tre grupeve pro-europiane, Partisë Popullore Europiane, që është edhe grupimi më i madh, Socialistëve dhe Demokratëve, që është grupi i dytë për nga madhësia, dhe grupi liberalve, i cili ka shënuar rënje, dhe grupi i pestë për nga numri është ai i deputetëve të pavarur në Parlamentin Europian. Këto tre grupe së bashku kanë shumicën e mjaftueshme për të votuar në seancë plenare Komisionin e Ri Europian. Pritet po ashtu që edhe dy grupe të tjera që konsiderohen se janë të ekstremit të djathtë të votojnë në favor të Komisionit Europian, pasi në përbërje të tij do të jenë dhe kandidat nga këto grupe, sikurse Oliver Varhej nga Hungaria dhe Rafaele Fitto nga Italia. Partia në pushtet në Hungari është pjesë e grupit Patriotët për Europën, ndërsa partia e kryeministres së Italisë Giorgia Meloni është pjesë e grupit Konservatorët dhe Reformistët. Burimet e Radio Europës së lirë në Parlamentin Europian, por dhe në Komisionin Europian, kanë shprehur siguri se me 27 nëntor, në shumicën e nevojshme të votave, përbërja e re e Komisionit Europian do të miratohet. Kjo do t'i mundësoj Komisionit të ri që të nisë zyrtarisht mandatin me 1 dhjetor. Në rajonin e Ballkanit, në 5 vjetët e ardhshme, më së shumti, do të merren komisionerja e ardhshme për zjerimin Marta Kos nga Slovenia dhe përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri, Kaja Kallas, që të dyja gjatë seancave dëgjimore kanë premtuar se do të angazhohen që në 5 vjetët e ardhshme të zjerimit të bëhet realitet. Ndërkohë që kandidatja për komisionere për zjerimin, Slovenia Marta Kos ka thënë gjatë seancës dëgjimore se ajo nuk do të ndiqte tendencat e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo i bëri komente duke folur në seancën dëgjimore ku është përgjigjur pyetjeve të deputetëve në Komisionin e Politikës së Jashtme. Sa i përket shkëmbimit të territoreve, jo, Komisioni Europian dhe unë nëse konfirmohem nuk do t'i ndjekim këto tendenca, ka thënë ajo, pasi është pyetur për idenë për shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë, të cilat sipas deputetit që e bëri pyetjen, mund të kthehen përsëri në tryezë pas fitores së Donald Trump në zgjedhjet presidenciale. Administrata e mëparshme e Trump ka thënë se nuk do të kundërshtonte shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë për ta zgjidhur mosmarrveshjen mes tyre, me kusht që Prishtina dhe Beogradi do të përpunonin një zgjidhje të kënaqshme reciproke. Kosë është pyetur gjithashtu edhe për rolin e saj të mundshëm në dialogun Kosovë-Serbi. Ajo shprehu gatishmërinë për të punuar me Kaja Kallas, e cila pritet të konfirmohet në postin e përfaqësueses për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian dhe të marrë përsipër ndërmjetësimin e dialogut mes dy vendeve fqinj. Dialogu formalisht është në duart e Kaja Kallas, unë do të punoj sigurisht me të. Pasi e njohë këtë rajon dhe mentalitetin, dua të bashkëpunoj në këtë fushë, të lëvizim përpara është bërë shumë formalisht deri më tani, tha ajo. Ajo tha se pret nga Kosova dhe Serbia të zbatojnë marrëveshjet për normalizimin e marrëdhënieve të cilat janë pajtuar që nga 2023 në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, por Kos paralajmëroi se nëse gjërat nuk shkojnë, duhet të gjejmë një rrugë të re, duke cituar Albert Einstein, se është çmendurit të vazhdosh të bësh të njëjtën gjë çdo ditë dhe të presësh rezultat tjetër. Nga burimet e Parlamentit Europian mësohet se Kos ka marrë mbështetjen e shumicës së nevojshme të Komisionit për politikë të jashtme në mënyrë që ajo të bëhet edhe komisionerja për zgjerimin, ndërkohë që Kaja Kallas nga ana tjetër ka theksuar se ka mundësi të riformoj qasin e bloku ndaj dialogut Kosovë-Serbi, por në seancën e konfirmimit ajo nuk është se u fokusuar shumë tek çështja e dialogut, por ngriti shqetësimin në mesin e vëzhguesve për angazhimin e ardhshëm të Bashkimit Evropian për ndërmjetësi të paqes mes dy vendeve. Kaja Kallas u fokusua më shumë tek zgjerimi i Bashkimit Evropian, duke theksuar se ajo do të jetë një mbështetëse e fortë e antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Një afat që deri tani po përflitet është ai vitit 2030.
Partia Social-Demokrate ka vendosur dhe zyrtarisht kancelarin aktual Olaf Scholz si kandidatin e saj për kancelare dhe në zgjedhjet e parakoshme që priten me 23 shkurt. Më parë nga kandidatura ka hequr dorë ministri i mbrojtjes, Boris Pistorius, kështu që Olaf Scholz ishte në fakt kandidati i vetëm i kësaj partie për këtë post. Së shpejti ju njoftojmë edhe me detajet të tjera, ka shkruar ndër të tjera Deutsche Welle. Nënkryetarja e Partisë Social-Demokrate e sheh partinë e saj SPD të pozicionuar mirë për zgjedhjet e parakoshme parlamentare me 23 shkurt me Olaf Scholzin si kandidat për kancelar. Partia ka një bazë të mirë tani për të qenë fituese në zgjedhje, tha ajo. Olaf Scholz është kancelar dhe duhet të qëndrojë i tillë. Vetëm për shkak se pati një debat për kandidaturën për kancelar, nuk mund të flitet se nuk ka më unitet brenda partisë, theksoi ajo. Tani duhet të bashkojmë radhët, citon DPA Socialdemokratën, por sondazhet parazgjedhore tregojnë se në 3 muaj të ardhshëm Scholz do duhet të bëjë një hov të jashtëzakonshëm për të fituar zemrën e elektoratit. Ati duhet të kalojë rreth 15 deri në 20 pikë përqindje në sondazhe që të arritë të mund Unionin CDU-CSU dhe të mbesë në detyrë si kancelar. Pasi ministri i mbrojtjes Boris Pistorius hoqi dorë nga kandidatura për kancelar, kryesia e partisë emëroi Olaf Scholzin si kandidatin e saj për zgjedhjet e parakoshme që do të mbahen në shkurt. Ditë me radhë pati debate në Gjermani rreth pyetjes se kush do të ishte kandidati për kancelari socialdemokratëve. Pas dështimit të koalicionit qeverisës, gjithnjë e më shumë politikanët socialdemokratëve në nivel lokal, shtetëror dhe federal u shprehen hapur për ministrin e mbrojtjes Boris Pistorius në ditët e fundit si kancelar si kandidat për kancelar. Boris Pistorius është politikani që gëzon më shumë popularitet në Gjermani në sondazhe, por të njëjtën në shkuar në mbrëmje Pistorius dha fund debatit dhe deklaroi se sapo ka njoftuar kryesinë e partisë dhe grupin parlamentar që ai nuk është në dispozicion për të kandiduar për postin e kancelarit, deklaroi Pistorius në një video mesazh të publikuar në faqin e internetit të Partisë Socialdemokrate. Ai tha se nuk e ka hapur këtë diskutim dhe as nuk ka shtruar çështjen e kandidimit. Pistorius kritikoi madje debatin e ditëve të fundit. Debati për kandidaturën për kancelare ka dëmtuar partinë dhe i ka çoroditur zgjedhësit, tha Pistorius, duke deklaruar mbështetjen e tij të plot për Olaf Scholz. Ish kancelarja gjermane Angela Merkel tha se ajo beson se lufta në Ukrainë do të kishte filluar më herë dhe ndoshta do të kishte qenë edhe më keq nëse Kievi do të ishte nisur rrugën drejt antarësimit në NATO në 2008-ën. Ne do të kishim parë një konflikt ushtarak edhe më herë. Ishte absolutisht e qartë për mua se presidenti Putin nuk do të rrinte duar kryq dhe shikonte antarësimin e Ukrainës në NATO. Dhe më pas, Ukraina si vend me siguri nuk do të ishte aq e përgatitur sa ishte në shkurtin e 2022-shit, tha ajo për BBC. Në një intervistë të rrallë që kurrëtoroi nga politika 3 vjet më parë, Merkel shprehu shqetësimin për kërcënimin e ripërtëriturat të Putin për të përdorur armët bërthamore. Ne duhet të bëjmë gjithçka që është e mundur për të parandaluar përdorimin e armëve bërthamore. Për fat të mirë, dhe Kina ka folur kohët e fundit për këtë. Ne duhet të paralizohemi nga Afrika, por duhet të pranojmë se Rusia është më e madhja ose pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës një nga dy fuqit bërthamore më të mëdha në botë. Potenciali është i tmerrshëm, paralajmëroi kancelarja gjermane. Ajo shtoi gjatë mandatit të saj se u përpoq të frenonte sulmet ruse ndaj Ukrainës duke përdorur diplomaci dhe negociata të cilat në fund dështuan. Një epokë e re e marrëdhënieve të Evropës me Rusin filloi për fat të keq pas pushtimit të plotë të Ukrainës, theksoi kancelarja gjermane Angela Merkel, e cila shpeshherë është vënë në kritika për shkak të marrëdhënieve të ngushta që ndërtoi me Rusin dhe varësisë ekonomike, sidomos nga gazi rus të Gjermanisë. Foria Uleksi dhe Policia e Kosovës dje zhvilluan stërvitin e tyre të përbashkët. Shpata e Art 2024 të tre organet testuan procedurat e tyre për kontrollin e turmës dhe menaxhimin e krizave. Kjo stërvitje tregoi gatishmërinë tonë për të trajtuar së bashku çdo sfidë të sigurisë dhe pasqyroi përkushtimin tonë për të bashkëpunim të vazhdueshëm në dobi të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë dhe në mbështetje të stabilitetit rajonal, tha General Major Enrico Borduani, komandanti Kforit.
Falenderojmë komunitetet lokale për mirë kuptimin dhe mbështetjen e tyre në Prag dhe gjatë zhvillimit të kësaj stërvitje, thuhet në njoftimin e KFOR-it, të cilit i bashkangjitet edhe video që jeni duke parë në këto momente, ku janë inskenuar bllokime, protesta, reagime me të cilat është përballur gjatë vitit të fundit Kosova. Presidenti Amerikan Joe Biden do të marë pjesë në inaugurimin e presidentit të zgjedhur Donald Trump në janar, tha shtëpia e bardhë, duke e quajtur atë një angazhim ndaj vlerave tona demokratike, pavarësisht se zoti Trump nuk ishte qenë i pranishëm në ceremoninë e betimit të presidentit Biden në 2021-shin. Presidenti atëhershëm Donald Trump refuzoi të merrte pjesë në inaugurimin e zotit Biden në vitin 2021 pasi pretendoi se mënyra e rreme e zgjedhjeve që ai fitoi ishte e manipuluar dhe përsëriti këto akuza në një tubim në Washington para një pjese të mbështetësve të tij që sulmoi Kapitolin. Presidenti premtoi se do të marrë pjesë në inaugurimin e kujdo që do të fitonte zgjedhjet, tha zëdhënësi shtëpisë së bardhë Andrej Betës para gazetarve. A i dhe zonja e parë do të mbajnë premtimin dhe do të marrin pjesë në ceremoninë e inaugurimit. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë shtoi se ai e sheh këtë si një demonstrim të rëndësishëm të përkushtimit ndaj vlerave tona demokratike dhe përnderimin e vullnetit të popullit, ndërsa ne vazhdojmë të ofrojmë një tranzicion të rregullt dhe objektiv, pavarësisht se në mënyrë të përsëritur e cilsoi zotin Trump si kërcënim për demokracinë gjatë fushatës së zgjedhjeve të këtij viti, demokrati Biden ka vendosur t'i sigurojë Trumpit një tranzicion të qetë, edhe pse republikani Trump ja mohoi ati këtë, madje për këtë pati dhe një takim në shtëpinë e bardhë mes dy rivalve, presidentit në detyrë dhe presidentit të zgjedhur. Presidenti Biden e ftoi presidentin Donald Trump pas së zgjedhjeve në të cilat fitoi ndaj rivales së tij Kamala Harris. Biden, 82 vjeç, u tërhoq nga gara për një mandat të dytë në korrik dhe mbështeti nën presidentin Harris pasi një paraqitje katastrofike në debatin me zotin Trump shkaktoi frikë tek demokratët për moshën dhe shëndetin e tij mendor. Prokurori i posaçëm Jack Smith i ka kërkuar të hënën një gjykatësi federal të hedhë poshtë akt akuzën kundër presidentit të zgjedhur të Shteteve të Bashkuara Donald Trump, e cila ngarkonte atë për komplot për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të 2020-s. Smith citoi politikën e kahmoçme të Departamentit Amerikan të Drejtësisë, e cila i mbron presidentët në detyrë nga ndjekja penale në kërkesën e tij për ta hedhur poshtë rastin kundër Trump. Ky vendim shënon edhe fundin e përpjekjeve historike të Departamentit të Drejtësisë për të mbajtur Trumpin përgjegjës për atë që prokurorët e quanin si konspiracion kriminal për të ardhur në pushtet para sulmit të mbështetësve të tij në ndërtesën e Kongresit Amerikan me 6 janar 2021-shit. Prokurorët e Departamentit të Drejtësisë, duke cituar udhëzimin e kahmoçëm të departamentit që një president në detyrë nuk mund të ndiqet penalisht, thanë se qëndrimi i departamentit është se kushtetuta kërkon që ky rast të hidhet poshtë para se i pandehurit të inaugurohet. Ky vendim pritej pasi ekipi Smith filloi shqyrtimin e dhënjes fund të dy rasteve të ndërhyrjes në zgjedhjet 2020-s dhe rasti tjetër për dokumente të klasifikuara, pasi zoti Trump e mposhti nën presidentën Kamala Harris me 5 nëntor. Departamenti i Drejtësisë beson se Trump nuk mund të gjykohet më, pasi politika e departamentit thotë se presidenti në detyrë nuk mund të ndiqen penalisht. Trump i ka cilësuar të dyja rastet kundër tisit motivuara politikisht dhe është zotuar se do ta shkarkojë Smith sa po ta marrë detyrën në janar. Akt akuza në lidhje me zgjedhjet e vitit 2020 e ngritur vitin e kaluar, dikur shihej si një nga kërcënimet më serioze ligjore me të cilat përballej Trump në rrugën e tij për të kthyer në shtëpinë e bardhë, por ky rast kundër tij ngeci shpejt mes betejave ligjore pas pretendimeve të mëdha të Trump sa i gëzonte imunitet nga ndjeka penale për veprime që i ndërmori gjatë kohës sa ishte në shtëpinë e bardhë. Gjykata Supreme e Shteteve të Bashkuara në Korrik vendosi për herë të parë se ish presidentët kanë imunitet të gjerë nga ndjekjet penale dhe e ktheu rastin në gjykatën e distriktit amerikan, për të cilën u caktuan se akuzat mund të vazhdonin për gjykim.
Rasti sa po kishte filluar të merrte vrudhë në gjykatën e shkallës së parë në javët e para të zgjedhjeve të vitit. Ekipi Smith në tetor paraqiti një dokument të gjatë duke shpalosur prova të reja që synonin t'i përdorte kundër Trump në gjyqë duke akuzuar atë se përdori krimin në një përpjekje gjithnjë më të dëshpëruar për të përmbysur vullnetin e votuesve pasi humbi kundër presidentit Joe Biden. Presidenti i zgjedhur i Shtetet Bashkuara Donald Trump u shpreh se në ditën e tij të parë në detyrë do të vendoste një tarifë 25% për të gjitha produktet nga Meksika dhe Kanadaja dhe një tarifë shtesë prej 10% për madhrat nga Kina, duke e përmendur rolin e tyre në emigracionin e paligjshëm dhe tregtinë e drogave të paligjshme. Me 20 janar, në mesin e shumë urdhrave të parë ekzekutiv, unë do të nënshkruaj të gjitha dokumentet e nevojshme për të vendosur 20% tarifa ndaj të gjitha produkteve nga Meksika dhe Kanadaja që hynë në Shtetet e Bashkuara, thuhet në postimin e Donald Trump në rrjetin social Truth Social. Presidenti i zgjedhur shtoi se tarifat do të mbeten në fuqi derisa të dyja vendet të ndalin kalimin në Amerikë të drogës, veçanërisht të fentanilit dhe emigrantëve të paligjshëm. Trump gjithashtu akuzoi Kinën se nuk ka ndërmarrë veprime mjaft të forta për të ndaluar rrjedhjen e drogave të paligjshme që mbërrin në Shtetet e Bashkuara përmes kufirit meksikan. Presidenti i zgjedhur është zotuar më parë të jap fund statusit tregtar të vendit më të favorizuar që gëzon Kina dhe të vendos mbi 60% të tarifave ndaj importeve kineze, shumë më të larta sa ato të vendosura gjatë mandatit të tij të parë. Korea e Veriut po zgjeron një kompleks të rëndësishëm të prodhimit të armëve që grumbullon një lloj rakete me rreze të shkurtër veprime të përdorur nga Rusia në Ukrainë, kanë deklaruar studiuesit në institutin me bazë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bazuar në imazhet satelitore. Objekti i njohur si Uzina 11 Shkurtit është pjesë e kompleksit të makinerisë së qytetit të dytë më të madh të Koreas së Veriut në bregun lindor të vendit. Zyrtarët Ukrainas thonë se këto municione të njohura si KN-23 në perëndim janë përdorur nga forcat ruse në sulmin e tyre në Ukrainë. Si Moska, ashtu edhe Penjani kanë mohuar se Korea e Veriut ka transferuar armë për Rusin për t'i përdorur kundër Ukrainës, të cilën e pushtojnë në shkurtin e 2022-shit. Rusia dhe Korea e Veriut nënshkruan një traktat të ndërsjell të mbrojtjes në një samit në qershor dhe janë zotuar të rrisin lidhjet e tyre ushtarake. Misioni i Koreas së Veriut në Kombet e Bashkuara nuk ju përgjigj një kërkese për koment për këtë histori. Imazhet satelitore të marra në fillim të tetorit nga firma komerciale satelitore Planet Labs tregojnë atë që duket të jetë një ndërtesë shtesë montimi dhe ndërtimi, si dhe një strukturë e re banimi me gjasa e destinuar për punëtorët sipas analizës së bërë nga studiuesit. Duket gjithashtu se Penjani po përmirëson hyrjet në disa objekte nëntokësore në kompleks. Ndërtesa e re e montimit është rreth 60-70% e madhësisë së ndërtesave të mëparshme të përdorura për montimin e raketave. Në 2023-shin, media shtetërore publikoi imazhe të cilat Reuters i ka shqyrtuar duke treguar liderin e Koreas së Veriut Kim Jong-un duke ecur në përndërtesa të reja në kompleksin e Hamhung, ku punëtorët po monitonin komplete bishti dhe ka për atë që duke të ishte një KN-23 tek analistët. KN-23 u testua për herë të parë në majtë 2019-ës dhe është projektuar për të shmangur mbrojtësve raketor duke e fluturuar në një trajektore më të ullët, kanë thënë ekspert për Reuters, duke i bërë ato potencialisht të dobishme për Rusin pasi ajo kërkon mënyra për të depërtuar në mbrojtjen ajrore të Ukrainës. Raketat e Koreas së Veriut përbëjnë një pjesë të sulmeve të Rusisë gjatë luftës së saj kundër Ukrainës, por përdorimi i tyre i supozuar ka shkaktuar alarm në Seul dhe Washington sepse sugjeron një fund të konsensusit gati dy dekadash midis anëtarëve të përhershëm të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për parandalimin e Penjanit nga zgjerimi i saj programet e raketave balistike. Është e paqartë se deri në çfarë mase Penjani mund të ketë zgjeruar kapacitetin e prodhimit për të përmbushur kërkesat e bashkëpunimit të tij të ri me Moskën. Më shumë se 10.000 trupa të Koreas së Veriut janë dislokuar në rajonin Kursk, ku Ukraina nisi një inkursion të madh ndërkufitar në gusht sipas Washingtonit, Kievit dhe Seulit.
Trupat do të luftojnë si pjesë e njësisë ajrore ruse dhe marincat me disa që marrin pjesë tashmë në betejën në luftën e Ukrainës, tha të mërkurën një ligjvënës i Koresë së Jugut, i cili është pjesë e Komitetit Parlamentar të Inteligjencës. Rusia as nuk ka mohuar përfshirjen e trupave të Koresë së Veriut në luftë, të cilën ajo e ka zhvilluar në Ukrainë që nga fillimi i pushtimit në shkallë të plot në shkurtin e 2022-shit. Sergei Shoigu, sekretari i Këshillit të Sigurimit të Fuqishëm të Rusisë, u tha udhëheqësve talebane në Afganistan të hënën se Moska dëshiron të ndihmojë në arritjen e një paqe të qëndrueshme në vend, njoftuan agjencitë ruse të lajmeve. Shoigu, një ish ministri i mbrojtjes, tha gjithashtu se Shtetet e Bashkuara duhet të luajë një rol udhëheqës në rindërtimin e Afganistanit në funksion të përfshirjes së saj shumë vjeçare ushtarake në vend. Sipas raporteve të agjencisë ruse të lajmeve, udhëheqësit taleban i kërkuan Shoigu t'i ndihmonte ata të lehtësonin presionin e vendosur nga sanksionet e Shteteve të Bashkuara kundër qeverisë së Kabulit. Shoigu kryesoi një delegacion rus që zhvilloi bisedime me zyrtarë të lartë në Kabul, duke përfshirë zëvendës kryeministra dhe ministra të mbrojtjes dhe të brendshëm. Më lejoni të konfirmoj gatishmërinë tonë për të vendosur një dialog politik konstruktiv me zëvendëve tona dhe ndër qëllimet do të ishte ofrimi një impulsi për potencialin e një zgjidhje mes afganëve, cituan agjencitë të thoshta ai. Pushtimi i Rusi-Ukrainës në 2022-shin ka bërë që presidenti Putin të përqëndrohet drejt Azis dhe pjesës tjetër të botës jo perëndimore, mes asaj që Kremlini thotë se përbën një blokadë ekonomike nga Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj europian. Të hënën Moska tha se do të konsiderojë vendosjen e raketave me rreze të shkurtër dhe të mesme veprimin në Azi nëse Shtetet e Bashkuara vendosin raketa të tilla në të njëjtin rajon. Shoigu tha se Shtetet e Bashkuara, të cilat i tërhoqen me ngut forcat nga Afganistani në 2021-shin pas 20 vitesh përfshirje, duhet marrin përsipër detyrimet për të ndihmuar rindërtimin e vendit. Përsëri kemi temën e Shteteve të Bashkuara, e cila grabit të gjithë rreth tyre, citohet të këtë thënë ai. Ne po flasim këtu për kthimin e aseteve, fondeve që u përkasin afganëve dhe që siç duket ata nuk do të kthehen si në shumë vende të tjera, si Libia dhe Siria. Sipas mendimit tim, Shtetet e Bashkuara duhet të jenë subjekt kryesor për të investuar në rindërtimin e Afganistanit. Ndërkohë, zëvendës kryeministri i Afganistanit për çështjet ekonomike i tha Shoigu se administrata e talebanit kishte nevojë për ndihmën e Moskës për të lehtësuar barrën e sanksioneve perëndimore. Ne jemi përpjekur të sigurojmë kushte për një rritje të eksporteve të madhrave afgane dhe një rritje të investimeve të huaja, citohet të këtë thënë. Shtetet e Bashkuara dhe vendet perëndimore kishin ushtruar presion mbi talebanët pasi morën kontrollin e Afganistanit në 2021-shin, thaj, duke ju referuar ngrirjes së aseteve dhe ndalimit të udhëtimeve ndaj liderëve taleban. Prandaj ne presim që Federata Ruse të na ndihmojë të neutralizojmë këtë presion. Rusia jeton me trashëgiminë e 9 viteve të përfshirjes sovjetike në Afganistan, duke forcuar një qeveri miqësore me Moskën e duke i rezistuar guerrilasve antikomunist. Rreth 15.000 trupa sovjetike vdiqen në konflikt, por mbetet ende e paqartë nëse ky mision është për Afganistanin apo po kërkohen të rekrutohen trupa dhe të bashkëpunohet për të ndërhyrë në luftën në Ukrainë. Shkëputëm për një hapësirë publicitare. Duket se situata në Liban po shkon drejt një qetësimi, të paktën shumë burime kanë bërë të ditur se një marrëveshje mes Izraelit dhe grupit Hezbollah është afër për të arritur. Duket se do të jenë dy presidentët, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden dhe presidenti francez Emmanuel Macron, të cilët do të jenë edhe garantët e kësaj marrëveshje paqeje që pritet të arrihet së shpejti, siç është raportuar në shumë media ndërkombëtare. Selam Ajrizi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare nga Franca, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar më shumë. Selam, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda. Franca duket se ka qenë shumë angazhuar gjatë gjithë kësaj kohe mbi zhvillimet në Liban dhe konfliktin e ashpër tashmë mes Izraelit dhe Hezbollah. Ka ndonjë qëndrim nga ana e qeverisë për këtë marrëveshje, si po shkohet drejt kësaj marrëveshje, sa e mundshme është për t'u arritur, apo detajet e fundit mund të përmbysin gjithçka?
Po, Franca ka qenë angazhuar qysh nga shtatori mes prezidentit francez dhe prezidentit Biden për të arritur një marrëveshje në Liban, duke pasur parasysh se Franca ka interesat të jetë të rëndësishme si geopolitike, si strategjike në Liban. Elize ka konfirmuar mbrëm pak vonë se diskutimet e një armëpushimi mund të dërgojnë në një armëpushim gjatë ditës së sotme, mirë po ende nuk është konfirmuar nga, do të thotë, nga portparolja e Elizës dhe qeverisë franceze, ose vetë nga ministri punëve të jashtme, nuk kemi ende një konfirmim të tillë se kjo gjë mund të ndodhë sot. Por duke pasur parasysh se edhe John Kirby nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çështje sigurie ndërkombëtare ka konfirmuar një gjë të tillë, mundësitëm dhe ambasadori Herzog në Washington, ambasadori Izraelit në Washington e kanë bënë një gjë të tillë, dhe vetë Izraeli besoj se një zgjidhje e armëpushimit mund të jetë në ditën e sotme. E kuptoj. Po, ajo çfarë duket? Sipas Elizës, kjo është historike dhe duhet ta bëjnë dy vende, do të thotë Izraeli dhe Hezbollah. Por ende s'kemi konfirmim. Po, Izraeli dhe Hezbollah, po si do të garantohet kjo marrëveshje paqe mes dy vendeve dhe kushtet me të cilat do të arrihet dhe do të respektohet kjo, sepse në ndëshkuar ka pasur një marrëveshje paqe të arritur mes grupit Hezbollah dhe Izraelit, por që duket se nuk është respektuar. Po, si pas informatave që kemi këtu në Parez, një marveshje e tillë mund të arrijet me një plan rrëth aplikimin e 5 vendeve në një plan ushtarak të tillë, thotë në pjesën ku Hezbollah kishte qëndruar deri më tani dhe në jugun e Libanit, ushtria libaneze ta ketë një avancim dhe në dorë atë pjesë, dhe po ashtu forcat ushtarake të Finulit, si që thonjë këtu, në thotë forcat ushtarake të Kombeve të Bashkuara, të cilat veç kanë qenë prezent deri më tani. Kështu flitet, por dhe e vërtet se nuk kemi detaje të një plani më konkret të armëpushimit që mund të ndodhë. Mirë po, e vërtet që si pas Elizës, Izraelit dhe John Kirbyt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kjo do të ndodhë gjatë orëve që vjenë. Prezidenti Macron dhe prezidenti Biden kanë konfirmuar se një gjë e tillë mund të ndodhë gjatë 36 orëve që tashmë jemi. E kuptaj. Pse u mundësua kaq shpejt kjo marrëveshje sa i përket Izraelit dhe Hezbollah dhe ishte e pamundur dhe vazhdon të mbetet e pamundur një marrëveshje qoftë edhe për pushimin e përkohshëm të luftimeve në Gaza? Për një armëpushim. Me siguri aktualiteti i ditëve të fundit, zgjedhja e prezidentit Trump në SBA, po ashtu dhe tribunali ndërkombëtar i Hagës, duke qenë se kanë ngritur akuzë ndaj kryeministrit Netanyahu për krime lufte si në Gaza, mund të përfshihet edhe për krimet lufte në Liban. Nuk e kemi të konfirmuar nga tribunali ndërkombëtar se a ka të përfshirë nga liderët e Izraelit për krime lufte në Liban, por vetëm për Gaza.
Gjithë ky aktualitet dhe ndoshta administrata Biden, duke e ditur se do të tërhiqet në janar, është duke u dhe interesat franceze në Liban, duke u pasur parasysh se Libani është një vend frankofon ku shumë pjesë e popullatës civile flasin frangisht dhe kanë interesa të jetë të mëdha me Francën, e kanë bërë të mundur që sa më shpejt të kalojmë në një plan armëpushimi në Liban, duke pasur parasysh se ka mbetur interesa tjera strategjike dhe është të jetë e rëndësishme që lufta në Gaza të përfundojë sa më shpejt për të kaluar në aktualitetet tjera ndërkombëtare. E kuptoj. Sepse po të pyes se nuk e di se si është komentuar në Francë, sepse ka pasur komente të ndryshme, disa që mendojnë se dëmet që janë shkaktuar Hezbollahut janë aq të mëdha dhe sulmet që kanë ndërmarrë Izraeli kanë arritur objektivat e tyre, ata nuk kanë pretendime territoriale brenda Libanit. E kundërta ndodh në Gaza ku mund të ketë edhe pretendime territoriale për zgjerimin e hapësirës së Izraelit. Natyrisht, është të rëndësishme të ceket, po ashtu se nga 8 tetori 2023, si pas Ministrisë të Shëndetësisë të Libanit dhe Kombeve të Bashkuara, UNICEF-et e tjera, në Liban janë vrarë rrëth 3500 persona. Dhe të thotë, është 3500 civil. Në mesin e të tyrëve, rrëth 200 fëmijë. Kështu që një numër i madh i të vrarëve, UNICEF-i ka konfirmuar se janë vrarë rreth 200 fëmijë me 19 nëndorë, do të thotë para disa ditëve, para një jave, është bënë një konfirmim të tillë. Këtë kemi pa dhe ne që punojmë në Institutin e Marrëdhënieve Ndërkombëtare këtu në Paris, është ardhur një lajm i tillë. Duke pasur parasysh se numri i civilëve është shumë i madh të vrarë, natyrisht se diplomacia ndërkombëtare në krye me SBA-t dhe Francën e bëjnë të gjithë gjë të mundur që një armëpushim sa më shpejt të arrihet, sepse aktualiteti gjeopolitik botëror ka tjera probleme aktualisht, lufta në Gaza, lufta e të mërshme në Ukrainë, e tjera e tjera. Gjatë ditës e djeshme, ka pasur një intervist dhe nga këshiltari i përzjedhur i Donald Trump për sigurin kombëtare. Duke referuar lindjes së mesme, a i në fakt theksoj se tashmë Hezbollahu ka pasur humbje të mëdha dhe ka rritur suksesin nga ana Izraelit, nga ana tjetër edhe Hamasi po shkatrohet. Dhe ka theksuar nevojën e rikthimit aty ku e la administrata më parëshme Donald Trump tek marrëveshja Abrahams. Po, marrëveshja Abrahams ka qenë e udhëhequr nga vëndri Donald Trump i atëshëm, Jared Kushner. Mirë po, Jared Kushner më nuk do të ndërhyj në politikën ndërkombëtare, as vajza e zotit Trump Ivanka. Çifti i Trump Kushner nuk janë më pjesë, mirë po Donald Trump e ka të martuar njërën vajzë me një dhëndër i cili është pashtu nga Libani, baba i ti është të jeti implikuar me origjin libaneze dhe të jeti implikuar në arritjet e marveshjeve në ndërkomtarë. Ajë do të luaj një rol të jetë të rëndësishëm në krizën në Liban. Natyrisht që administrata Trump do të mundohet të bëjë çdo gjë të mundur që të arrihet ndoshta një marrëveshje tjetër sipas tyre ose të mos implikojë ato që ka bërë administrata Biden, por në Evropë diplomacia evropiane është të jetë strikte ndaj një rezolute, se të ardhja Donald Trump për shumë evropian fojnës në arenën ndërkombëtare edhe mund të ndryshoj, por edhe jo, sepse marrëveshjet e arritura tash
nuk besoj që administrata Trump nuk është në DNA se përmes administratës Biden se si rrjedhën gjërat në Liban. Kështu që një armpushim i tillë besoj se vetëm do të konfirmohet nga administrata Trump, e cila vjen me 20 janar. Deri me 20 janar gjërat mund të ndryshojnë. Duket se tashmë një tjetër çështje e rëndësishme edhe nga mënyra se si po zhvillohen zhvillohet situata në terren është ajo në Ukrainë, ku tashmë Rusia ka avancuar edhe në përdorimin e armëve edhe më të sofistikuara kundër Ukrainës. Ka pasur në media një informacion që nëse Turqia mund të tërheqë mbështetjen e saj, nëse Trump do të tërheqë ndihmën ndaj Ukrainës, atëherë Franca dhe Britania e Madhe do të angazhohen me trupa në Ukrainë. Po, ky është lajmi që rjell që disa ditë dhe këtu në Paris, që prezidenti Macron vetëm e pat propozuar para disa muajve në samitin e fundit të NATO-s që trupa toksore të dërgohen në Ukrainë. Mirë po, natyrisht se tashmë jemi ende në një paparashikim duke pasur parasysh se Donald Trump është një njeri i paparashikuar dhe ardhja e tij me 20 janar ai ka premtuar se konflikti në Ukrainë do ta zgjedh brenda 24 orëve. Zakonisht ne që mirëmi me marrëdhënien ndërkombëtare e dim që një konflikt në brenda 24 orëve askund në botë nuk mund të zgjidhet. Dhe deri më tani nuk ka ndodhur asnjëherë. Kjo do të ishte një surprizë e prej madhe. Mirë po, e vërtetë se Bashkimi Evropian është duke po qenë të jetë me drojë ndaj tërheqjes totale të ndihmës të administratës Trump ndaj Ukrainës dhe vetë presidenti Zelenski është duke kërkuar me insistim ardhmën e trupave toksore sepse thotë nëse Amerika nuk do të vazhdoj të nëndimoj, ne luftën do të ahombi. Rusia vetëm ka avancuar në shumë pozita geostrategike në Ukrainë dhe edhe vetë dalja në deklaratat e fundit të Vladimir Putinit në mediat shtetërore atje në një farë mënyrë dhe ndoshta edhe frikson Rusinë që trupat e toksore të Britanisë së Madhe dhe Francës, nëse dërgohen, do të ishte për Rusinë një humbje shumë e madhe, sepse atëherë do të flisnim që propozime shumë të mëdha ndërkombëtare do të dilnin në fush, ashtu siç ka propozuar dhe presidenti turk Erdogan, që një armpushim të jetë në Ukrainë, trupa toksore të dërgohen, Ukraina të ketë një lloj neutraliteti, të mos antarësohet në NATO për t'ja bërë qefin presidentit rus Putin, i cili me insistim thotë se Ukraina nuk duhet asnjëherë të antarësohet në NATO. Po, por a do ishte gati Turqia të, ajo, më falë, të Rusia të tërhiqte trupat e saj dhe pushtimin që u ka bërë katër rajoneve përfshi edhe Krimen, sepse vetë Erdoğan ka thënë që tërësia territoriale Ukrainës do të jetë pa prekur, madje i rikthehet edhe Krimea. Po, sidomos, jo, para disa ditëve shumë kryeministra francezë, cilët kanë Dominique de Villepin, apo edhe ish presidenti francez François Hollande, kur tregonte për takimet e tij me Putinin, me të vërtetë Putini është një njeri i cili e njeh vetëm gjuhën e forcës. Nuk ka asnjë mënyrë tjetër se si të bindet përveç gjuhës forcës ose fitorja që i takon vetëm atij, do të thotë çdo gjë që i pëlqen atij, sipas planit të tij, por ndryshe ai nuk njeh kontekst diplomatik apo ulje bisedash diplomatike siç e bëjnë zakonisht diplomatët edhe në situata tragjike. Në gjatë historisë kemi pasur edhe në Ballkan, Richard Hurlbrook, emisari amerikan e tjera në Kosovë, apo në vitet 80-a gjatë apartheidit, 90-a, kur Mandela kishte
liruar Afrikën Jugore nga apartheidi, kurse për Ukrainën është e vështirë, çdo diplomat thotë se është tetë e vështirë të negociohet çdo gjë me Putinin përderisa ai nje vetëm gjuhën e forcës dhe asgjë tjetër. Tashmë çdo gjë mbetet për të parë se si do të shihet pas 20 janarit dhe ardhjes së Donald Trump në pushtet, por Franca dhe Britania e Madhe janë të gatshme të dërgojnë trupat toksore në Ukrainë, gjë që ka alarmuar dhe vetë Rusinë. Rusia ka kërcnuar para disa ditëve si Francën, si Britaninë e Madhe, se ajo do t'ju përgjigjet, do t'ju përgjigjet të jetë vështirë këtyre dy vendeve nëse dërgojnë trupa në Ukrainë. Falenderoj shumë, selam, ditë të mbarë. Ishte kënaqësi Esmeralda gjithashtu, ditë të mbarë. Mirë, shkojmë pak në Hagë, vazhdon seancat gjysore me dëgjimin e dëshmitarve të palës akuzuese, pra të prokurorisë ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Kresniqit. Deri në muajin prill të 2025 ka fat pala akuzuese për të dëgjuar dëshmitarët e saj, e më pas do tjetë pala mbrojtës ajo që do të kërkoj të dëgjoj dëshmitarët e saj, duke mos pasur të qartë ende një afat se kur do të përfundoj në seancat gjysore ndaj ish drejtuese të ushtrisë qendrore të Kosovës. I note for the record that duty can... Vërej për proces verbal, që avokati kujdestari dëshmitari W03873 pashtu i pranishëm në salën e gjyqit. Mirë mëngjesi dëshmitar. Mirë mëngjesi dëshmitar. Today we are going to... Do të vazhdojmë me dëshmin tuaj sot. Ju rikujtoj të përgjigjeni qartë, me fjalit të shkurta. Nëse nuk e kuptoni një pyetje, lirisht kërkoni që pyetja të përsëritet ose thoni që nuk e kuptoni. Gjithashtu, na thoni ku i bazoni ju faktet dhe rrethanat për të cilat do t'ju bëjmë pyetje. Jeni ende në mbetim për të thënë të vërtetën, sikurse vetë e lexuat përmes deklaratës solemne. Gjithashtu ju rikujtoj garancitë që ju ka dhënë djetë trupi gjykues dhe këto garanci vlejnë ende. Në rast se ju refuzoni të përgjigjeni, mund të gjobiteni. Mos harroni të flisni pranë mikrofonit dhe prisni 5 sekonda për para se të përgjigjeni dhe flisni nga dalë për hir të përkthyesve. Në çdo moment që keni nevojë për pushim, na thoni dhe do të bëjmë organizimin për katës. Do vazhdojmë me pyetjet nga prokuroria. Dëgjojni me vëmendje. Zoti Paç, fjala është për ju. Po, zoti Koci, keni diçka për të thënë? Me respektin më të madh për gjykatën, do të them diçka, i kam disa vërejtje në lidhje me përkthimin. Jam i vetëdijshëm për rolin tim shumë specifik në këtë proces. Por nëse më lejon gjykata, 2-3 fjali kisha thonë lidhur me përkthimin. Pra po them me gjithë respekt për gjykatën. Po filloj prej shqiptimit gabuar të mbiemrit tim. Vazhdimisht thënë Koçi, e është Koci, por kam përshtypje se shpesh ekipa e përkthimeve nuk e njeh kontekstin kosovar edhe të folmën e gjyton në Kosovë,
edhe pse flasim gjuhën e njëjtë, kam përshtypjen që përkthyesi janë të Shqipërisë. Për shembull, ka probleme nëse nuk e njeh kontekstin me përkthy fjalën kadek prej deke. Kjo nuk Prokurori, më falni që ju ndërpres. Ky është parashtrim krejt i panevojshëm nga avokati për dëshmitarin. Ka procese të tjera për të trajtuar këto aspekte, nuk i takon avokatit kujdesar të trajtoj këto. Avokat na vjen keq, po duhet të pajtohemi. Nuk është kompetence juaj të bëni parashtrime të tilla. Nëse ka nevojë, do dali. Por mendova që është detyrë edhe imja me ndihmu gjykatën. Faleminderit. Thank you, Mr. Kotsi. Faleminderit, Zoti Kotsi. I'm not pronouncing your name properly. Dhe ju kërkojmë ndjes se emrin tuaj e shqiptojmë gabim ne. Shqiptimi vjen prej palëve, jo prej përkthyesve. Thank you and good. Mirëmëngjesi, dëshmitar. Going to continue with the video we were discussing when we broke. Do vazhdojmë me atë videon që po shihnim dje. Ju lutem, shohim në ekran materialin që mban numrin 1136-2302 dhe duhet shikojmë segmentin kohor 54-18 deri në 55-26. Njësoj si dhe dje, nuk ta nxjerrim transkriptin në shqip, i cili për proces verbal ka numrin 1136-2302 të revised, por do të shohim faqen përkuese që mban numrin 13 nga gjysma e poshtë. Do të fillojmë me fragmentin përkues ku thot Halil Qadraku dhe do shkojmë deri në fund të faqes dhe për bri videos do të nxjerrim transkriptin në anglisht që mban numrin 1136-2302 të r e të revised. Dhe tek transkripti do të shohim dy rreshtat në faqen e 13 deri në fillimin e faqes tjetër ku thot komisioni disiplinar, pra deri këtu. Pra do shohim materialin filmik dhe njësoj si dje do të bëj disa pyetje. Edhe njëherë ju lutem e vendosim videon në minutën e 54 sekondet 18 dhe ndaloni tek 55:26. Po, segmente, mena LDK-s që ka qenë kundër nesh, ajo është individi, po jo LDK-e. A ka pas individ të tilë mëna LDK-s? Po, s'kum pas të asë rasti. Për shemëll, kemi dëgju pakës ndishka e në konë disa mos marveshje me Fetar Udi në Malishev. Po. Unë shka moj men. Kishin të ndu ushtartë për me grumbullu milin në për disa fshatra, me javqu banorve, jenë konë të sërëun banor në për Lugina. Po. Me një vend 10.000, me një vend 15.000, kanë med pa mil. Dhe tash kanë marë ullshu urdri nga shtabi përgjithshëm që mu kujdes për popullatën që janë në fusha. Të shpëngullu nga shtëpit. Po. Dhe ka shku ushtria për me marë milin në për qëtë fshatra, a i tash sekretarit dukës, duke qenë ushtari u qëkës. Fetar Udi ushtari u QK-s. Po kryetari i LDK-s që ati fshatit apo qas. Jo nuk bërë ju me marrë. Pse? Ja, këtu jam une. Dhe ti djallë, dhe që aty e kanë pas një farmaz marveshje, e kanë marrë, e kanë qunë në zonë në komision disiplinor, pse me pengu. Thank you. Faleminderit. Tani do t'ju trakoj dhe transkriptin. Halil Qadraku. Po të kishte segmente e brënda LDK-s që t'ishin kundër nesh, këta ishin individ të caktuar, LDK-ja, gazetarët. A kishte e personat të tjilë brënda LDK-s? Halil Qadraku. Unë nuk kam paraste të tjila, për shembul, kemi dëgjuar që ka pas mos marveshje me Fetar Udi në Malishev, gazetari. Po,
Haliqa Draku. Nga sa më kujtohet, ushtarët shkuan për të marrë miell në disa fshatra për t'ua shpërndar banorve. Banorët ishin strehuar në Lugina, gazetari po, Haliqa Draku. Ishin 10.000 në një vend, 15.000 në një vend tjetër, të cilët nuk kishin miell. Pra ta e morën, kishte një urdhër të lëshuar nga shtabi përgjithshëm që të kujdesej për popullatën që ishte në terren të larguar nga shtëpitë e tyre. Ushtria shkoi në fshatra të mblidhte miell, pra ai, si drejtuesi i LDK-s, e në të njëjtën kohë ishte ushtar i UÇK-s, pra Feta Rudi, një ushtar i UÇK-s, por udhëheqës i LDK-s në atë fshat u afrua. Citoj, jo, tha, nuk duhet ta merrni, mbyll citimin, hap citimin. Pse? Mbyll citimin, jo, hap citimin. Jo, unë jam përgjegjës, po mbyll thonjësat. Por, djelosh, mbyll citimin. Pra vetëm në këtë rast ka pasur një marrëveshje, e ndaluan dhe e dërguan tek zona, tek përpara komisionit disiplinar. Dishmitar, pikë së pari, ku e dini ju që ka pasur një urdhër nga shtabi i përgjithshëm për të kujdesur për popullatën siç thuhet në këtë transkript? Një urdhër si i dhënë si urdhër nuk ka pasur, mirë po ka qenë një komunikat e shtabit përgjithshëm, e cila është lëshuar me 31 mars të vitit 1999, e cila ka pas mbrenda asaj komunikate dy çështje. Çështja e parë ka qenë mobilizimi i përgjithshëm i të gjithë njerëzve të aftë për luftë. Dhe çështja e dytë ka qenë obligim i të gjithë ushtarëve të UÇK-s në teren të ndihmojnë popullatën me të gjitha nevojat që kanë. Në këtë aspekt, ndoshta unë këtu e kam thënë si urdhër, po ishte një lloj njoftimi komunikues përmes mjeteve të informimit atëherë që ishin të disponueshme. Si rast, këtë intervistë e kam dhënë vitin e kaluar, edhe shumë vonë e kam mësuar problemin, ky problem edhe nuk ka qenë problem, po tashti dikush mund ta bën problem nga asgjëja. Ka filluar për miell mes ushtarëve të UÇK-s edhe ushtarit Fetah Rudi. Ai ka qenë një kosisht ndoshta edhe pjesë e shoqatës Nën Tereza, ka pas një sasi mielli të caktuar në depon e tij, e ushtarët i kanë thënë që pak miell të shpërndaj edhe nëpër ato vende ku popullata ka qenë stacionuar apo e mshefur apo e për ato momente, kështu që ka qenë një mosmarrveshje që nuk do të duhej të ishte problem kaq i madh sa të vi këtu. Kaq di unë për këtë. Mirë, vazhdojnë në seanca me zotin Halil Çardaku, është dita e dytë që është duke u marrë në pyetje dëshmitari i prokuroris speciale në rastin ndaj Hashim Thaçit dhe të tjerëve. Shkëputëm për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak. Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për zhvillimet e fundit në Beograd, për plasje në parlament, protesta jashtë parlamentit, ndërkohë që Bashkimi Evropian duket se ende nuk është i gatshëm për të vijuar më tej rrugëtimin evropian të Serbisë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Dušan Milenković, gazetar nga Sprint Insight. Zoti Milenković, faleminderit shumë që jemi ne sot. Thank you for inviting me. Faleminderit për ftesën. Pse gjithë ai tension dhe ajo përplasje gjatë ditës së djeshme në parlamentin e Serbisë, ku duket se që pas zgjedhjeve rreth një vit më parë, opozita ishte më e heshtur dhe nuk po reagonte shumë as për pretendimet e saj që kishte për çështjen e zgjedhjeve. Actually, I would say this is a long-lasting personalisht do të thoshe se kjo është një krize gjatë politike që kemi në Serbi, që nga përfundimi
i zgjedhjeve të dhjetorit 2023, por edhe më parë, por që prej kësaj date, kur pati një vjedhje të zgjedhjeve të cilat u manipuluan, si kurse u konstatua edhe nga vëzhguesit, ne kemi këtë krizë politike e cila ka arritur pikun. Ndo njëherë ajo është e arsyeshme, ndo njëherë jo, por së fundmi patëm edhe incidentin në Novi Sad, ku 15 persona humbën jetën si pasoj e shembjes së një stacioni që së fundmi ishte restauruar. Për këtë fajsohet neglizhenca e qeverisë. Gjithashtu kemi pasur shumë proteste qytetare, shumë konflikte dhe përplasja e djeshme në parlament është vetëm një ngjarje më shumë që i shtohet krizës së fundit politike. Duket se Parlamenti Europian dhe institucionet europiane i harruan edhe rezolutat që vetë ata miratuan sa i përket çështjes së zgjedhjeve në Serbi. Është kjo zhgënjyese për Serbinë? I would say that the European Union's Unë do të thoshe se interesat e bashkimit evropian në Serbi në vitet e fundit dhe jo vetëm në këto momente bazohen 100% tek eksportet e armëve të Serbisë në Ukrainë, sepse Serbia është një nga furnizuesit më të mëdhenj me armë të Ukrainës në luftën me Rusinë, dhe së dyti është bashkëpunimi ose heshtja për gjërat që po bënë qeveria Kurti lidur me krime që janë bërë nga pala kosovari në ndaj komunitetit serb. Ata në BE nuk janë as pak të kënaqur me bashkëpunimin me Serbisë dhe Kosovës, por sa i takon potencialit të Serbisë për të bashkuar me BE-n, mund të themi se kemi një blokim prej vitesh dhe se të gjithë janë dakord me këtë, si nga Bashkimi Evropian, ashtu dhe nga qeveria serbe. Por, pavarësisht se zoti Vučić thotë se ardhmja është në Bashkimin Evropian, ka pasur dhe disa premtime që janë për Hungarisë, ditën e djeshme nuk është arritur dakordësia dhe janë artikuluar dy arsye. E para, mos vendosja e sankcioneve ndaj Rusis, pra politika e jashtme e Serbis, dhe dyta është ngjarja në Banjsk dhe mos vënja para përgjegjësie e autorëve të saj. I think that's completely in line with what I just said previously. Është pak a shumë ajo që thash pak më parë. Të gjithë janë të kënaqur me situatën që është aktualisht sa i takon rrugtimit të Serbisë në BE. Në Serbi thonë që integrimi mbetet qëllimi strategjik, por nuk bëjnë asgjë për të ecur përpara, dhe Bashkimi Evropian është i kënaqur që e mban Serbin larg datës së bashkimit. Sa i takon çështjes së Banjskës dhe Kosovës,
Bashkimi Evropian nuk po I bën presion Serbisë për të proceduar përgjegjësit pasi qeveria serbe ka vendosur të heshtë për atë që I ka ndodhur popullsisë serbe në territorin e Kosovës dhe në BE për këtë arsye dhe për këtë arsye në BE janë të kënaqur. Duket se ata po I lejojnë këto evente të kalojnë dhe do të lejojnë një emigrim më të madh të popullsisë serbe në Kosovë dhe siç e thash, të tërë po e pranojnë këtë. Aleksandar Vučić nuk shkoi, nuk I përgjigj pozitivisht ftesës President Vučić të shkuar në Rusi tek BRICS, por me sa duket do ta pranoj me kënaqësi dhe do të shkoj me 9 maj në Rusi. Çfarë ka ndryshuar tek Vučić që refuzoi një ftesë e pranoi një tjetër? Lidhet kjo me zgjedhjet në Amerikë? I think that the answer can be a bit complex because mendoj se përgjigjja mund të jetë paksa komplekse dhe jo shumë e drejtë. Së pari, ai dërgoi njerëzit e tij në samitin e BRICS-it, që do të thotë se nuk e injoroi plotësisht ftesën. Kjo është një gjë. E dyta, na mbetet për të parë nëse Vučić do të shkojë në Rusi në maj, pasi shumë gjëra mund të ndodhin deri atëherë, shumë gjëra mund të ndryshojnë, dhe fakti është se ajo që Vučić dhe Serbia kanë me Rusinë është një rënje e cilësisë së marrëdhënieve të tyre që kur nisi pushtimi I Ukrainës në vitin 2022. Ata kanë zhvilluar vetëm bisede televizive dhe për momentin kjo është gjendja e marrëdhënieve të tyre. Sa I takon së ardhmes marrëdhënieve, është zgjedhje Donald Trump si president I Shteteve të Bashkuara, pasi qeveria e Vučić ka investuar shumë në ruajtjen e marrëdhënieve të mira me njerëzit e afërt me Donald Trump, dhe jam I sigur se ata do të bëjnë gjithçka për t'u afruar sa më shumë me Trump, që do të thotë se kjo mund të prek edhe marrëdhëniet e ardhshme me Rusinë. Gjatë ditës së djeshme në një intervistë të zotit Vučić, më të rojë që I vëmëndjen dy momente në fakt që lidhen po prapë me zgjedhjet në Amerikë. E para, që paralajmëronte se Elon Musk do të shkurtoj fondet me të cilat a I latë kuptohet se paguen organizatat jo qeveritare në Serbi, të cilat po I shkaktojnë ndoshta disi dhe probleme, dhe e dyta po shfrytëzojnë këtë hapsir kohore, pra nga tani deri në inaugurimin e presidentit të ri, opozita, për të bërë, për të kryer tensione, protesta, apo ato çfarë pa në parlament. Zoti Vučić mendon se administrata Biden ka mbështetur opozitën dhe ka shpresë se Donald Trump do të jetë në kraun e tij, apo çfarë mund të ndryshojë, çfarë parashikohet, si shihet në Serbi ardhja e Donald Trump sa I përket realitetit të brendshëm politik atje. Janë dy gjëra që duhen sqaruar. Vučić e di që Biden, administrata e Biden, e mbështeti për shkak të mbështetjes që Serbia dha për Ukrainën, ndaj kjo është një gjë e rëndësishme për administratën amerikane dhe që do të vazhdoj me këthimin në shtëpinë e bardhë Donald Trump.
thënë kjo, unë nuk e di se çfarë do të bëj Elon Musk me fondet e zhvillimit në Shtetet e Bashkuara. Ndoshta ai po thot diçka për t'i prerë këto fonde, për t'i bllokuar ato, por gjithsesi kompanitë e Vučić dhe aleatët e afërt të tij, kompanitë të cilëve janë përfituesit kryesor të këtyre fondeve amerikane, do të preken nëse këto fonde bllokohen. Of Serbia, of Vučić's closest allies, and they are the greatest receivers, and the greatest corruption is in EU funds. Përbën edhe një nga aktet kryesore korruptive nga Shtetet e Bashkuara në Serbi, dhe natyrisht do të prek presidentin Vučić dhe oligarkët e tij. Dhe sa i takon protestave, ato janë të gjitha për vdekjen e 15 personave në Novi Sad. Njerëzit janë të zemruar, sepse kanë frikë se gjërat të tjera negative mund të ndodhin për shkak të gjitha tyre gjërave që janë bërë nga kompanitë e miqve të Vučić në infrastrukturë, në infrastrukturën serbe. Dhe njerëzit mund të shohin se këto kanë pasoja të rënda, pasoja fatale, dhe druen se ato mund të ndodhin sërish. Prandaj dhe kemi kaq shumë protesta. Ka dhe një pyetje të fundit, Dušan, sa i përket marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, çfarë mendon se mund të ndryshojë administrata e re e Donald Trump në këto marrëdhënie? Mund të ketë një marrëveshje? Tashmë kemi një eksperiencë nga administrata e parë e zotit Trump. Nuk jam i sigurt. Mendoj se gjëja më e rëndësishme, faktori më i rëndësishëm do të jetë nëse Kurti do të qëndrojë në pushtet në Prishtinë apo jo. Sipas sondazheve të fundit, ka një mundësi të fortë që ai të qëndrojë në pushtet. Ndaj, nëse ai qëndron, unë nuk shoh hapësira për një marrëveshje të re. Por nëse kemi një qeveri tjetër në Prishtinë, atëherë mundësi do të jetë shumë të larta që gjatë administratës së dytë të Donald Trump të ketë një marrëveshje. Ndaj, administrata Trump është e interesuar për të bërë marrëveshje të tilla në të gjithë botën, dhe jo vetëm mes Kosovës dhe Serbisë. Dušan, faleminderit shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Mirë, ne shohim të tjera zhvillime në vim. Kreu i SPAK Altin Dumani fton qytetarët të denoncojnë çdo akt korruptiv, ndërsa institucionet të referojnë kallëzime. Gjatë një aktiviteti të organizuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit mbi luftën kundër korrupsionit, kreu i SPAK Altin Dumani u bëri thirrje qytetarëve që të denoncojnë çdo akt korruptiv, duke theksuar edhe rëndësinë e angazhimit të institucioneve përgjegjëse në luftën kundër këtij fenomeni. Secili institucion të përmbush detyrimet e veta dhe u bëri thirrje qytetarëve që të jenë aktiv duke denoncuar çdo akt korruptiv institucionet përgjegjëse. Për luftën kundër korrupsionit, duhet të jenë në lartësinë e durë me qëllim që të jenë aktiv duke furnizuar prokurinë e posaçme me informacione apo me kallëzime për ushtrimin e ndjekjes penale. SPAK ka aplikuar ligjin antimafia për disa gjyqtar dhe prokuror të shkarkuar nga vettingu për probleme me pasurinë. Dumani bëri të qartë se vëmendja e prokurorisë së posaçme është përqendruar kryesisht tek zyrtarët e konfirmuar në detyrë. Aktet e përdorura në procesin
administrativ t'i përdorim në procesin ton penal jo si prova të mirë firta, por si indicies. Rezultatet e hetimit administrativ janë një bazë e mirë për të gjetur prova në funksion të provueshmërisë së akuzës penale për subjektet. Nuk kemi qenë të verbër apo të shurdhur në raport me vendimet e organeve të vettingut. Ne kemi regjistruar procedime penale me iniciativën tonë për veprën penale të korrupsionit, pasi gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë. Ne jemi të kujdesshëm dhe përpiqemi që persona të caktuar në institucionin e prokurorisë së posaçme bëjnë një filtrim të vendimeve të organeve të vettingut. Shqetësimi më i madh në vlerësimin e institucionit që unë drejtoj nuk janë në subjektet e shkarkuara për efekt të procesit të rivlerësimit, por janë ata që janë edhe që kanë kaluar këtë proces dhe vazhdojnë të ushtrojnë funksionet e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ky është shqetësimi më i madh sepse aktualisht ata janë në sistem dhe ka premisa që mund të kryen akte korruptive. Në fund të muajit dhjetor, kreu i SPAK Altin Dumani do të marrë gjithashtu kompetencat e komisionerit publik në kolegjin e posaçëm të apelimit, duke zgjeruar përgjegjësitë e SPAK në monitorimin dhe hetimin e zyrtarëve të drejtësisë. Sot pasdite Partia Demokratike ka njoftuar për organizimin e një proteste. Lidhur me këtë ka reaguar edhe Drejtoria Vendore e Policisë Tiranës. Në njoftimin e shpërndar mediave theksohet se në Drejtorinë Vendore të Policisë Tiranës, Sekretariati Organizativ i Subjektit Politik Partia Demokratike e Shqipërisë ka paraqitur kërkesë për zhvillimin e tubimeve nga ora 17 deri në orën 20 të datës 26/11/2024 në disa akse rrugore kryesisht në Tiranë, konkretisht Unaza e Vogël, rreth rrotullimit i Zogut të Zi, ura afër xhamisë së rrugës së Elbasanit, sheshi Wilson dhe nga pallati me shigjeta drejt rrugës së Kavajës. Në zbatim të gërmës A të nenit 6 të ligjit 8773, datë 23/4/2001 për tubimet, Drejtoria Vendore e Policisë Tirani ka kthyer përgjigje subjektit politik së organizimit tubimeve në disa segmente rrugore në bashkinë Tiranë, krijon probleme dhe premisa për cënimin e rendit publik dhe sigurisë së shtetasve, që pengon qarkullimin automjeteve të emergjencës, cënon të drejta dhe liritë themelore për lëvizjen e lirë të shtetasve, si dhe pengon lëvizjen e lirë të automjeteve të transportit publik dhe privat. Gjithashtu, Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë ka bërë me dije sekretarit organizativ të Partisë Demokratike se bllokimi i rrugëve është vepër penale dhe se për veprime në kundërshtim me ligjin, organizatorit, drejtuesit tubimit dhe pjesëmarrësit në tubim do të mbajnë përgjegjësi administrative dhe penale në zbatim të gërmës A të nenit 24 të ligjit numër 8773, datë 23/4/2001 për tubimet dhe nenit 293 të kodit penal të Republikës së Shqipërisë. Policia e shtetit garanton të drejtën për tubime, të drejtën dhe liritë pjesëmarrësve në tubime, por pa cënuar lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe automjeteve. Për të ndihmuar qytetarët që do të qarkullojnë në akse rrugore më sipërme, policia e shtetit ka ndërmarrë masa që në rast bllokimi të devijojë qarkullimin automjeteve në rrugë alternative. Policia e shtetit apelon edhe një herë për zbatimin e ligjit dhe respektimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe automjeteve gjatë orarit të tubimeve. Pra, edhe një herë për të kujtuar të gjithë qytetarët, të paktën në bazë të asaj çfarë është kërkuar si leje nga ana e Partisë Demokratike, pritet të ketë bllokime në akset rrugore të Tiranës, konkretisht në Unazën e Vogël, rreth rrotullimi i Zogut të Zi, ura afër xhamisë në rrugën e Elbasanit, sheshi Wilson dhe nga pallati me shigjeta drejt rrugës Kavajës. Këto bllokime parashikohet të nisin nga ora 17, ndërsa orari për të cilën është kërkuar leje nga ana e Partisë Demokratike përfundon në orën 20 të mbrëmjes. Shkëputëm për një hapësirë publicitare. Kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, ndodhen në Bulqiz ku po prezantojnë projektin për parkun tematik retro në zonën e Bulqizës. Por mbi të gjitha është një projekt i cili kërkon të inkludojë brenda zhvillimit të tij edhe shumë
grupe në nevoj, si që janë këtu gratë kryefamiliare, apo edhe vajza e djem të cilët fetkeqësisht për shkak të ngjarjeve të ndryshme që kanë ndodhur në minierat e këtij qyteti, sot kanë familje më të vogla, familje të cilat kanë vuajtur shumë, por padyshim ne kemi treguar kujdesin tonë si bashkia ashtu dhe qeveria qendrore. Duhet të them që ky është një projekt që kur e nisëm dhe kur kemi ardhur për herë të parë këtu me Tanën për të vizituar gjithë ndërtesat abandonuara, duke si kur nuk do ndodhte kur. Kur e kemi ndarë me ju dhe kemi treguar të gjitha detajet se si planifikoj të bëhej, të gjithë kanë qënë skeptik me idenë që është zone komplikuar, që disa nga këto banesa apo nga këto ndërtesa janë të zaptuara. Me gjitha të nësot jemi në ditën e lumtur për të ndarë me ju projektin. Për ndarë projektin, një projekt turistik, i cili përveç të tjera do të ketë dhe vlera muzeale, një projekt që synon që të gjitha ndërtesat që në rrethojnë, duke nisur nga kjo që ndodhet pas meje, që do të kthehet në një treg të mirëfillt, modern, për të tregtuar të gjitha produktet e zonës së Bulqizës, zonës së Klosit, të Matit, pse jo dhe Dibrës, për të treguar se si do të kthehen të gjitha këto ndërtesa që na rrethojnë, disa prej tyre do të ringrihen nga e para, disa prej tyre do të rikonstruktohen në njësi hotelerie, në njësi shërbimesh për të gjitha ato vizitorë që mund vinë dhe me kamperat e tyre këtu për të qëndruar, apo nga ana tjetër se si do të kthehen në një pjesë të një parku të madh argëtimi, jo vetëm për të gjithë qytetarët e qarkut, por edhe për qytetarët e Tiranës. Ky ka qenë synimi fillestar, se si do bënim që të gjithë qytetarët e Tiranës të vinin gjatë fundjavave këtu, duke nisur nga e premtja, por për të ndetur sa më gjatë, duke pasur aktivitetet të cilat do të garantohen nga ky park i madh turistik që do të quhet Divizioni. Tashmë, qarku i Dibrës prej vitesh ka marrë një vëmendje të veçantë nga vizitorët shqiptar, po dhe ata të huaj. Shifrat rriten dita ditës dhe për të thënë të drejtën, për mua ka qenë një kënaqësi shumë e madhe kur unë nuk gjeja lehtë një bujtin në Peshkopi për të fjetur, duke qenë se të nesmen duhet filloja që në mëngjes ditën me takime, me Rahimin, me Almën dhe me gjithë kolegët e tjerë. Ishte kënaqësi shumë e madhe kur thonin që i kemi të pronotuara, i kemi të mbyllura prej javësh. Ndaj unë besoj që njëta gjë do ndodhi këtu në Bulqisë. Edhe Bulqiza, e njohur si një zonë minerare, si një zonë me histori të trishta, do të kthehet në një nga pikat turistike më të rëndësishme për më tepër, duke qenë tashmë si një lagje e Tiranës. Unë sot kalova tek via këtu sërish nga tuneli Murizit, pasi është vepra infrastrukturore më e komplikuar që ne kemi pasur deri më sot. Një tunel i cili është i derdhur i gjithë në hekur tashmë, për shkak të gjeologjisë shumë të vështirë dhe për shkak të burimeve ujore, të cilat, për të thënë të drejtën, rriten në volumet e tyre çdo herë që ka prurje shiu. Dhe sot kam parë se sa kishte avancuar puna, sot kam parë që kanë mbetur vetëm disa qindra metra për të mbaruar me gjithë armatimin e këtij tuneli. Mirë, shohim të tjera zhvillime në vim, do të flasim për zhvillimet politike, do të flasim për atë çfarë ndodhi në Londër, ku duket se tashmë ajo që e mezi u prit vota e diasporës, e cila për hir të vërtetës ende nuk është e sigurt 100% që do të ndodhë në zgjedhjet e ardhshme për shkak të disa problematikave që ende nuk janë adresuar nga ana politike, është kthyer edhe në një shesh konfliktesh dhe përplasjesh e kemi parë në Shtetet e Bashkuara e pam së fundmi në Britani të Madhe. Do të flasim për këtë në vijim, do të kem gazetarin mentor Kikia në lidhje të drejtë për drejtë, por do të flasim edhe për zhvillime të tjera të aktualitetit politik. Mentor, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje, kënaqësi. Në fakt, pash një reagim tuaj në rrjetet sociale, Facebook, edhe unë jam plotësisht dakord me atë që thatë ju, teksa shikonim ato pamje çfarë ndodhen në Londër. Pra, u kthyen në një arenë sërish përplasjesh politike edhe jashtë vendit.
sa i ndimojnë edhe imazhit, edhe vëndit, edhe... Pa dyshim që imazhi Shqipërisë dhe Shqiptarëve në tërsi nuk është se cënohet nga një ngjarje e shkputur, e me gjitha të ajo që ndodhi në Londër ishte, shkullin më duksi një loj fataliteti që politika ajo në si një loj malkimi e ndjek Shqiptarin edhe kura ikën nga vendi ti ku shkon njërë, sepse ne kemi qenë dëshmitarë se si politika në Shqipëri hyri kaq thellë me dasitë e saj, duke ndarë, duke bërë konflikte tek vllaj me vllaj, njëri me një parti, tjetri me tjetri, tek krushqit e brenda familjes, dhe u bë shkak për, po të kujtojmë vitet e mëparshme, kur në për fushata elektorale kishte incidente, akte dhune, grupe që sulmonin zyrat elektorale të njëri tjetrit, ato historit me grisje postere është në për vendet ku afishoheshin, me grisje flamuish edhe banerash e kështu me radhë. Pra kishte një lloj tensioni që nga konfliktualiteti mes partive zbriste tek sherrat dhe konfliktet mes qytetarëve. Kemi qenë dëshmitarë se si në zgjedhjet e parafundit në Laç kishte viktima ku grupimet e njerëzve që mbështesin njërin apo tjetrin ka konfliktuar me njëri tjetrin edhe në ditën e zgjedhjeve. Kjo gjë më kthyes një lloj reminiscence kur pash ato sherrat, ato rrahjet brenda atij stadiumi Pallati Sportit çfarë ishte, ku për shkak të politikës njerëzit sërish janë gati të dhunojnë dhe të marrin shpirtin njëri tjetrit. Do duhet të ishte një gjë krejt normale. Tash duhet të jemi kulturuar në një farë mënyre që vullnetet politike, preferencat politike janë tjetër gjë dhe se cili mund të shprehë kundërshtimin e vetë me votë. Ai që do të protestoj ka të drejtë protestoj dhe për këtë duhet respektuar. Por nga ana tjetër, nëse do duhet të reagohet ndaj duke referuar incidentit konkretisht, mendoj që Partia Socialiste është në të drejtën e saj për të organizuar një tubim atje. Sikundër, ata që nuk e mbështesin janë në të drejtën e tyre për të protestuar dhe mund ta bënin këtë duke protestuar jashtë. Por gjithsesi, edhe ai incidenti i dhunshëm brenda atij Pallati Sporti ishte i tepërt. Nëse disa njerëz hapën aty një banner, çfarë i prishte punë? E kuptoj. Po edhe çfarë mund t'i prishte punë zoti Rama, 5 veta që edhe mund bërtisnin aty, ndërkohë që të tjerët po, duhet se i mbystin me thirrje. Është normale që nëse ti nuk je dakord që nëse ti nuk je dakord me Ramën, aty është një tubim ku shkojnë ata që e mbështesin Ramën dhe ti mund të preferosh që kur të vi i preferuar i jot politik kushdo që të jetë, të shkosh dhe ta dëgjosh. Pra, ato histori antimitingjeve ka qenë një histori e vjetër konfliktesh në Shqipëri dhe gjithmonë ka futur njerëzit në përplasje edhe të dhunshme me njëri tjetrin. Dhe nuk duhet të ta marrim tek konfliktualitet politik tash ta transportojmë dhe ta çojmë deri në mes të Londrës. Atje njerëzit janë të lirë të shprehin pikpamjet e tyre në forma të ndryshme. Pra, nuk e shikoj të arsyeshme tentativën për ta prishur atë tubim elektoral. Por nga ana tjetër, edhe reagimi ishte përtej arsyes. Ata njerëz ishin mjaftuar shumë forca sigurie aty brenda, kishte një përqendrim të policisë britanike si asnjëherë në një tubim elektoral në fushatat e tyre, por me sa duket të mirë informuar për çfarë ndodh mes shqiptarësh, edhe ata ishin angazhuar përtej çdo në nevoja reale. E kuptoj. Mund të nxirresh në jashtë edhe kaq. Zoti Berisha, pa konsumuat. E kuptoj. Duke komentuar këtë tha se i treguam botës se kush është Edi Rama. E prish imazhin e zotit Rama një protest, një reagim i till në Londër apo kudo qoftë edhe në New York, se ne e pamë edhe në New York, pavarësisht se nuk pati deri në këto momente që dalin njerëzit me barrela, po edhe atje pati përplasje të ashpra.
Tani unë vazhdoj të mendoj që është drejt e barabart si ati që do të mbështesi një politikan, si ati që do të mbështesi një parti politike dhe si ati që do të kundërshtoj të parti politike. Edhe në Britani nuk mbështesin të gjithë partin që është mbështet, por kur janë zgjedhjet, ajo parti zhvillon tubimet e veta. Edhe në Shtetet e Bashkuara, për te incidenteve që ndodhen me njerëz të çmendur që tentuan të vrisnin presidentin e zgjedhur, jo të gjithë e mbështesin Trumpin, por nuk ka antimitingje pra njerëz të cilët shkojnë atje ka i tubimi tjetër dhe ta prishin. Për këtë arsye mendoj që politikanët do duhet të tregohen më të kulturuar dhe të mos i nxisin njerëzit në të tilla skena dhune. Sepse besoj që ata që rrinë mbas politikës, ata që ushqehen me kacillat e politikës, janë të gatshëm të bëjnë gjithçka për shkak të këtij demonstrimi vullneti që duhet të dëshmojnë aty. Ndaj ishte e tepërt si pjesëmarrja atyre që donin të prishnin tubimin, si reagimi atyre që i dhunuan. Nuk e di më, ka një shije jashtëzakonisht të hidhur dalja e një njeriu me barrel nga një tubim elektoral, pasi në fund nuk është se kishte një armë, një bombë në dorë dhe do e hidhte për të shkaktuar viktima dhe duhesh neutralizuar në të gjitha format. Mendoj që ishin të egzageruara të dyja, secili ka të drejtë. Ai që do të protestojë ka të gjithë hapësirën në rrugë për të protestuar, sikundër ishte turma e njerëzve jashtë. Ndërkohë që protesta më e mirë pastaj është kur të vi dita e votës dhe çoje votën atje ku ti mendon se është më e mira. Thuaj se paralelisht në fakt po zhvillohen këto tubime si nga shqiptarët ashtu dhe shqiptarët e Kosovës. I kemi parë ditët e fundit zotin Kurti, Bedri Hamzën, Lumir Abdixhikun, kemi parë liderin e AK-s Ramush Radinaj në të gjitha këto tubime, por nuk kemi parë shfaqje të tilla edhe pse brenda vendit në Kosovë ka një retorikë të ashpër kundërshtuese ndaj qeverisë, qeveria ndaj opozitës, janë më të pjekur se ne politikisht din të reagojnë më mirë? Politika kosovare në mjedisin e brendshëm është po kaq konfliktuale sa politika shqiptare. Megjithatë, nëse do duash ta vësh në kandar, jam i prirur të shikoj një lloj civilizimi apo qytetarie më të përparuar në politikën e Kosovës. Plus që edhe emigrantët në përgjithësi, emigrantët kosovarë, është një emigracion më i hershëm, i cili me sa duket i është përshtatur mjedisit kulturor dhe qytetar atje ku jeton, ndërsa në Shqipëri emigracioni që është në Britaninë e Madhe është një emigracion i ri. Dhe me sa duket shqiptarët që kanë lëvizur kanë mbetur po të tillë siç kanë qenë këtu. Me sa duket edhe lidhjet e forta me familjet, mos humbja e kontakteve, ka bërë që për te perceptimit që mund kemi në këtu që ata që jetojnë në Gjermani janë gjermanizuar, ata në Angli janë bërë, le themi, qytetarë anglezë, ata në Itali, në Greqi e kështu me radhë, por në thelb kanë mbetur po aq shqiptarë dhe janë po aq të ndikueshëm edhe nga influencat politike që kanë patur këtu apo që marrin si pasojë informacionit që ndjekin nga Shqipëria dhe kontakteve që mbajnë me familjet e tyre. Dhe kjo lloj ndarje politike që ekziston këtu në Shqipëri, e cila për fat keq është shumë e theksuar, duke ndarë shoqërinë më dysh dhe duke ai që është në pushtet e shikon atë që nuk është në pushtet si një lloj armiku që tenton t'i marrë të mirat materiale që ky ka, që tenton t'i marrë shpinë. Dhe kjo ndarje majorancë opozit ka qenë dhe për fat keq vazhdon të jetë dramatike në shoqërinë tonë edhe pas 35 vitesh, afërsisht tashmë post diktaturë. Dhe me sa duket kjo ndjesi është marrë me veta apo vazhdon përcillet edhe tek qytetarët shqiptar. Për fat mirë nuk e shikojmë tek kosovarët që janë jashtë. Ata demonstrojnë një lloj qytetarie dhe unë do lutesha që së pari klasa jonë politike ta marrë këtë lloj modeli dhe ta injektoj tek njerëzit që kanë jashtë, duke tentuar që miratimin dhe mos miratimin ndaj
partive politike, çdo qytetar ta shpreh vetëm në një formë, vetëm përmes votës. Kundërshtari politik është thjesht kundërshtar politik, ai nuk është një armik dhe duhet trajtuar si i tillë. Nuk duhet të dhënuar, nuk duhet përçmuar, nuk duhet bullizuar, nuk duhet persekutuar e kështu me radhë. Besoj që Mentor, si mund të ndikoj në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve vota e diasporës në Shqipëri, nëse do të realizohet deri në fund? Padyshim që unë kam qenë mes atyre që kam ngulur vazhdimisht që qytetarët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë jashtë, përveç se kanë të drejtën kushtetuese, sepse ata e kanë, edhe nuk ka të nevojë t'ju ajap askush, ka të drejtë ta ushtrojnë atë përmes mekanizmave që u mundson atje ku jetojnë dhe punojnë, pa që nevoja të udhtojnë në Shqipëri për të votuar. Parë në këtë këndvështrim, politika u ka hyrë në haklet, themi, qytetarëve shqiptarë, pasi ata asnjëherë nuk kanë braktisur atë dheun e tyre, edhe pse kanë ikur në mënyrë sistematike. Emigrantët kanë sjell një zë të jashtëzakonshëm të buxhetit në Shqipëri. Ata kanë sjell rregullisht mbi 1 miliard euro në Shqipëri, duke mbajtur familjet e tyre dhe duke lehtësuar në këtë mënyrë përgjegjësitë e qeverive në mënyrë sistematike për të shpenzuar para për këtë shtresë të shoqërisë. Në këtë mënyrë pra nuk është një privilegj që po i bëhet, por do është një detyrim që do të ishte përmbushur me kohë. Tani ka një perceptim, besoj të babaz, që me që shqiptarët jetojnë jashtë, ata kanë ikur se nuk janë dakord me qeverisjen, dhe me që kanë ikur nga qeverisja e keqe, ata janë afërfe një vot pro opozitës. Vota e shqiptarëve jashtë nuk është provuar deri tani për të kuptuar se si janë dhe si votojnë, ndryshe nga Shqipëri ku pak a shumë partitë din ku i kanë bastionet, ku i kanë pikat e forta dhe pikat e dobta, sepse e kontrollojnë votën, kontrollojnë njerëzit përmes mekanizmave të tyre. Vota e migrantëve nuk është provuar deri tani dhe do të jetë një provë e parë në këtë drejtim. Por nuk mendoj që secila ndonjë palë do duhet përgatitet të afrofe për një mbështetje masive. Pasi, pak më parë thashë që shqiptarët që kanë emigruar, kanë ikur, por kanë marrë me vete dhe mentalitetin, ata mbajnë lidhjet me Shqipërinë, me familjet e tyre, kanë marrë me vete mbështetjet politike që kanë patur këtu në Shqipëri, dhe për pasoj, ato i reflektojnë atë atje ku janë dhe do i reflektojnë edhe me votë. Që do të thotë, nëse një familje e një emigranti që jeton në Gjermani, në Britani apo në Itali do të votoj për njërën parti, unë mendoj që edhe ai që jeton atje pavarësisht ku është, do të ndikohet nga ky lloj familiariteti i votës, pavarësisht se në Shqipëri në farë mënyre ai votimi familjar kur shkonte babai dhe votonte për gjithë personat e shtëpisë nuk ekziston më dhe secili voton për llogaritë vet, sërish votat diskutohen brenda familjes që këtë votimin familjar në emigrantët mund ta bëjnë shumë lehtësisht, domethënë, dhe mund të jetë edhe absolutisht, sepse do jetë një fjet votimi që do plotësohet në tavolinë dhe padyshim që çdo familje do votojë për të njëjtin subjekt politik, por përveç kësaj unë po them që ata do ndikohen edhe nga mënyra se si do të votojnë njerëzit atyre në Shqipëri. Tani kanë përshtypjen se kush ka patronazhistët më të fortë. Padyshim, besoj që sërish influenca e politikës këtu do të jetë e madhe, nëse përmes këtyre mekanizmave që bëhet tërheqja e votës apo shantazhimi nga ata që kanë pushtetin, i familjeve këtu në Shqipëri, për të thënë dhe atyre që kanë jashtë që votoni këtë sepse për ndryshe ashtu apo kështu, ky do të jetë një gabim i madh sepse ne perceptojmë apo mendojmë që shqiptarët që kanë ikur, që janë shkëputur nga ky mentalitet dhe influencës sklavëruese ndaj politikës, kanë fituar një kulturë dhe një qytetari ndryshe prej nesh. Shpresojmë që ata të ndikojnë për përmirësimin e këtij mjedisi politik social në Shqipëri. Dhe nëse ne do të vazhdojmë të trajtojmë njësoj, besoj që do të mbillet një precedent i keq, do të krijohet një precedent i keq dhe nuk do të mund të krijojmë atë shkputjen të paktën nga qytetarët që nuk jetojnë në këtë vend ku nuk do duhet
të mbështes një parti politike, sepse kështu do të siguroj vendin e punës, kur kjo parti të vinë për shtet, apo do të mbështes partin që është në pushtet, sepse kështu do të mbaj vendin e punës. E vërtet. Edhe një pyetje të fundit kam mentor sa i përket protestës së lajmëruar sot nga ana e Partisë Demokratike, nga njoftimi që ka shpërndar të paktën policia, do të bllokohen të gjitha nyjet e unazës së vogël të kryeqytetit nga ora 5 që 17 e pasdites sotme deri në orën 20. Është në kuadër të asaj që opozita thotë mos bindet civile, por apo arrin të maksimalizojnë mbështetjen me këtë lëvizje, apo qëllimin që ajo thotë për qeveri teknike, dhe pse duket se tashmë ka zëra që thonë që përbohet e pamundur qeveria teknike para zgjedhjeve? Shepara, protesta është një drejtë, dhe unë këtu jam konsistent në mbështetjen time të çfarë do lloje proteste. Por nuk di se sa do të ndikojë ky bllokim i rrugëve në njëra anë mund të jetë një mjet presioni ndaj qeverisë, por nga ana tjetër mund të përdoret nga qeveria për ta shndruar këtë një bumerang, sepse në fund është një orar kur njerëzit kthehen nga puna dhe duan të shkojnë në shtëpi dhe bllokimi i kryeqytetit nuk është një gjë e mirë për atë njeriu që edhe pse mund të jetë një mbështetës i opozitës apo mund mos jetë një mbështetës i opozitës, thot dua të shkoj në shtëpi pas një dite të lodhshme pune. Pra nuk di nëse mund të jetë bllokimi i rrugëve të një qyteti, qoftë ky edhe kryeqyteti, si qyteti më i madh në vend, ku është përqendruar gati gjysma e popullsisë, mjet i duhur për ta ushtruar këtë lloj presioni. Megjithatë, mendoj që marrja apo plotësimi i kërkesës për qeverinë teknike është një gjë shumë e rëndësishme, dhe sepse do të sjellë një ndryshim radikal dhe thelbësor në mënyrën e zhvillimit të zgjedhjeve në Shqipëri, sepse bëhet fjalë për instalimin e një praktike të re, ajo e krijimit të një qeverie kujdestare për zhvillimin dhe menaxhimin e zgjedhjeve. Pra nuk është thjesht një qeveri teknike për një tek, një qeveri kujdestare për zgjedhjet është një ndryshim shumë i rëndësishëm në mënyrën e zhvillimit dhe menaxhimit të zgjedhjeve. Dhe nuk ka asnjë shenjë deri tani që majoranca të mund ta konsiderojë këtë kërkesë dhe pastaj të ulet ta trajtojë për zgjidhje nëse duhet apo nuk duhet. Pra thjesht deri tani nuk e ka konsideruar. Ndërkohë që nga ana tjetër presioni ka qenë shumë sporadik, një protestë një herë në 20 ditë apo një herë në muaj, duke të fare pak si mjet presioni për të detyruar qeverinë të pranojë kërkesën. Ndërkohë që vazhdoj të theksoj që do duhet të konsiderohen mjetet përmes të cilëve do të synohet presioni mbi qeverinë për të mos u shndruar një lloj bumerangu për opozitën. Dhe kjo do duhet parë pas ditës së sotme, dhe opozita do duhet të konsiderojë dhe nëse mundet sondazhe brenda qytetarëve, nëse këta i mbështeshin apo jo të tilla mjete, sepse thash e drejta për të protestuar është padyshim e pamohshme, por edhe cënimi i lirive të njerëzve të tjerë nuk është i mirëpritur nga ai që mund të jetë një mbështetës opozitës, por thjesht të shpreh këtë lloj mbështetje kur të vijë dita e zgjedhjeve dhe nuk është i gatshëm të dalë protestoj, por që nuk ka pse të rrinë rrugë 3 ore apo 4 ore i bllokuar. Faleminderit shumë mentor që ishe me ne. Ditë të mbarë. Kënaqësi, faleminderit juve. Mirë, ndalim në një tjetër zhvillim. Prokuroria e posaçme antikorrupsion në lëshoj një ditë më parë 21 masa sigurie në kuadër të hetimit të një organizate kriminale me shtrirje ndërkombëtare ku përfshihen anëtarë të një grupi kriminal, një zyrtar i lartë policie, një gjyqtar me detyrë gjatë kryerjes së aktivitetit kriminal, avokat dhe dy gazetar. Mes personave për të cilët SPAK ka lëshuar urdhër arresti është edhe snajperisti nga Shkodra prek Kodra, i cili akuzohet se ka tentuar të bëj atentat edhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Plani për eliminimin e kreut të qeverisë së Kosovës u zbulua në një email sekret të ish drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano në shtatorin e 2022-shit, por në dosjen e SPAK ende nuk dihet roli i tij konkret, por nga bisedat e zbuluara në aplikacionet
Enkro dhe Sky, porositësit e vrasjeve flisnin lirisht për punën e tyre. Si pas të dhënave të policisë, Prek Kodra jetonte në Shkodër, ndërsa vepronte në Tropoj, Ferizaj dhe Deçan të Kosovës. Si pas policisë, ky person është hetuar për vrasje me paramendim dhe mbajtje paletarve të gjauta i ka qenë i shpallur në kërkim në vitin 2016, ndërsa pas kontrolleve në banesë u gjetën dy armë gjahu dhe 90 fishek. Kodra konsiderohej si person me rrezikshmëri të lartë. Tëra zhvillime pas pak do t'jene me kolegën Ueza Dozhlani, ndërsa për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews në App Store dhe Google Play. Këtu ndajemi bashkë, mirupafshim.